Mirela, të falenderoj shumë, falenderoj Mirela Milorin për kalimin e stafetës. Jemi live me protestën e opozitës, prej mbi 2 orë i gjysëm opozita po proteston. Në momentet të caktuara, protesta ka marrë dimensionet të tjera, ka patur bomba molotov të hedhura në drejtim të kryeministrisë, në drejtim të Partisë Socialiste, Ministrisë së Brëndshme. Sipas njoftimi të policisë së shtetit, janë mbi 10 efektiv të policisë së shtetit të plagosur, janë plagosur edhe qytetarë ndërkaq, po deri tani me sa na kanë raportuar gazetarët tanë, nuk ka lëndime serioze për jetën, ndërkaq që protestuesit po zhvendosen nga një vend në tjetrin. Ne kemi disa gazetarë tanë që janë shpërndar në pika të ndryshme dhe do të lidhemi me ta përgjatë emisionit. Në këto momente nuk orientohem dot se ku janë protestuesit, ku po shkojnë, por nuk ka përfunduar. Partia Demokratike ka marrë leje për të zhvilluar një protest deri në orën 10 të mbrëmjes, mbase protesta do të zgjasi edhe më shumë se kaq. Nuk dihet nëse kam përfunduar momentet kulminante të kësaj proteste apo jo. Siç e thash, janë hedhur bomba molotov në drejtim të kryeministrisë, Ministrisë Brëndshme, Partisë Socialiste, është djegur edhe një stacion autobuzi apo kosha Plerash. Si pasoj e përplasjes midis policisë së shtetit dhe protestuesve, ka patur disa të lënduar, si nga ana protestuesve edhe nga ana efektive të policisë, por deri tani fatmirësisht jo të lënduar për jetën. Regjia mund të më ndihmoj nëse kam në lidhje direkte gazetarët tanë, Ardit Hoxhën, ose Sara Demushin, Eni Ferhatin. Okej, mund të lidhem fillimisht me Eni Ferhatin? Eni Ferhati, për të kuptuar se çfarë po ndodh, unë ndërkaq kam edhe një panel tëftuarish, bashkë me mua në studio do tjetë Dritan Hila, analist, gazetar, me mbrëma Dritan Hila, mirë se erdhe, do të kem mentor Kikin, që do të nabashkohet pas pak gazetar, Basir Çolaku, gazetar gjithashtu, me mbrëma Basir, mirë se erdhe, Avenir Peka, dritori i Departamentit Trendit dhe Sigurisë në Partinë Demokratike, me mbrëma Avenir, mirë se erdhe dhe ti. Nuk e di nëse e kam Eni Ferhatin, sepse do t'jemi bashkë dhe do t'a bëjmë analizën e gjithë kësaj që pëndodhë të kësaj protestet opozitës apo të kësaj mosbindje civile që ka nisur sot. Por duat të ndjekim live se qëfar pëndodhë konkretisht dhe regjia mund të më orientoj kush nga gazetarët të shgati. Eni, Eni më mbrëma! Eni, ku ndodhesh aktualisht dhe qëfar pëndodhë? Po Eni? Atërë ne jemi zhvendosur tashmë pranë në selisë parlamentit, atje ku me sa duket do të vijoj internerari apo marshimi i protestës opozitës, kryesisht grupi kryesor i cili ka lëvizur ditën e sotme nga kryeministria drejt ministrisë, drejt selisë Partisë Socialiste, më tej drejt Ministrisë së Brendshme dhe tek Bashkia Tiranë, është udhëhequr nga deputetët, kryetari i grupit parlamentar Demokrat Gazmend Bardhi, deputeti Flamur Noka dhe Luciano Boçi, ndërkohë që tashmë forcat e policisë kanë marrë direktiv për të forcuar radhët pranë selisë parlamentit, pasi si pas informacioneve, këtë do të ishte itinerari që do të ndjeki pikërisht turma e protestuesve, ndërko që një pjesë të tyre kam bërritur më herët para parlamentit, nuk e dinë se regjia mund ndimojnë fakt me disa pamjet e cilat ka siguruar grupe tona të gjërimit gjatë marshimit të protestuesve, ku ka patur një incident shtentuar të ndalohet në fakt një autoambulancë, diku në qëndër të kërë e qytetit, ndërkohë që janë dëmtuar 10 banera apo reklamat të qytetit, e po ashtu i është vënë flaka dhe disa kazanëve të mbeturinave, ndërkohë që dhe në këto momente me gjithë se policia e qytetit raporton që janë 10 efektiv të lënduar, shumisa për tyre nuk kanë patur nevoj të shkojnë në spital, me gjithë se ka dhe për atyre që është kërkuar një ndihmë më specializuar, miksore, numri efektive që janë lënduar për shkak të hedhjes e molotovve, por dhe sendeve të forta në drejtim të tyre, mendohet që tjetë më i lartë, ndërkohë që gjithashtu kemi dhe në radhët e protestuesve persona që kanë shfaqur problematika kryesisht sa i takon në fërmarjes, pasi është përdorur gazi lotësjellës, tek selia e Partisë Socialiste, e më pas edhe tek Bashkia e Tiranës, po intensiteti më i lartë nga ajo çfarë kemi parë pak në këto momente, ka qenë tek selia e Partisë Socialiste, ku hodhën 10 koktejl molotovi. Tashmë mbetet për të parë pasi ka informacione që një pjesë e protestuesve mund të zhvendosen edhe tek piramida, pranë
kryeministrisë, por kjo mbetet për të parë, siç mbetet për të parë gjithashtu edhe nëse do të respektohet afati për 4 orësh që kërkuar deri në orën 10, po. Organizatorët e protestës në policinë e kryeqytetit, siç është deri në orën 22, megjithatë do ta karakterizoja deri në këtë moment një protest relativisht të qetë në raport me diskursin dhe deklaratat politike që kemi parë më herët, sigurisht që pjesa më e madhe e protestuesve nuk kanë ndërmarr aktive të dhunshme, nuk kanë ndërmarr veprime, kuptoj. Veprime të dhunshme siç policia e shtetit i etiketon, fakt sepse ka patur disa herë thirrje nga policia e shtetit për të ndalur sulmin ndaj institucioneve shtetërore, por edhe punonjësve të policisë së shtetit. Nga ana tjetër theksohet që policia ka identifikuar dhe do të bëj kapjen dhe shoqërimin e personave të përfshirë në këto akte, por deri në këto momente nuk kemi të dhëna nëse janë identifikuar apo jo persona drejt komisariateve të vendit. Janë dhe disa grupe të avokatit të popullit në terren për të monitoruar sjelljen e policisë, për të monitoruar informacionet që vijnë nga mediat, por dhe të atashuar pranë komisariateve për të parë se si do të jetë sjellja e policisë në raport me protestuesit. Dhe ne do të lidhemi sërish bashk, Eni, por do të shkoj tani tek kolegu tjetër Ardit Hoxha. Ardit, mirëmbrëma, te Sara Demushi ndjes. Do të lidhemi edhe me Sarën edhe me Ardit Hoxhën. Ardit, ku ndodhesh? Fillimisht po e nis me ty. Së Tiranës, aty ku është grumbulluar në fakt siç dhe mund të shihet pas krave të mi numri më i madh i qytetarëve që janë në pritje të kupolës drejtuese të Partisë Demokratike, zotit Noka dhe deputetëve të tjerë të cilët janë duke bërë marshimin nga rruga e barikadave drejt parlamentit dhe më pas sipas burimeve të që kemi mundur të sigurojmë destinacioni i radhës do të jetë piramida e Tiranës si po themi pika tjetër ku protestuesit bashkë me deputetët do të shprehin ato që konsiderojnë si mosbindjen civile dhe rezistencën e opozitës përballë majorancës socialiste. Situata në këtë momente, në këtë pikë të protestës është deri diku e qetë, vetëm ka grumbullime të qytetarëve me pankarta dhe nuk ka përplasje apo tensione, mbetet për të parë nëse do të ndodhë sërish. Situata e njëjtë edhe në momentin kur do të vinë deputetët e prirë nga Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka dhe nëse do të kemi përsëritje të skenave që pam tek Kryeministria Tiranës apo tek godina Partisë Socialiste, të cilat për hir të së vërtetës kanë qenë edhe skenat më të dhunshme që kemi parë mbrëmjen e sotme ku është hedhur një sasi e madhe e bombave Molotov, por edhe nga ana tjetër kundërpërgjigja e policisë me gazin lociellës. Ardit, pra, turma po i drejtohet piramidës më the dhe jo parlamentit, sepse me sa më raportoi Eni, edhe forcat dhe policisë janë drejtuar drejt selisë parlamentit, drejt kuvendit, Shqipërisë. Atëherë do të mbërrin fillimisht këtu te godina e parlamentit, ku jemi ne në këto momente që përcillin këto pamje të drejtë për drejta që janë mbledhur disa qindra mbështetës dhe protestues, dhe pika tjetër mbas parlamentit pritet që të jetë piramida, të paktën sipas informacioneve dhe burimeve që kemi pasur deri në këto momente. Okej, Sara, ku ndodhesh dhe si është situata aty? Çfarë po ndodh? Aktualisht jemi pozicionuar pranë parlamentit, ku duket se lëvizja e parafundit, nëse mund ta cilësojmë të tillë, pasi mbetet për tu parë nëse do kemi një tjetër lëvizje të protestuesve. Aktualisht janë pozicionuar pikërisht pranë parlamentit, ndryshe nga institucionet e mëparshme ku kemi parë një revoltë të qytetarëve duke hedhur lëndë djegëse, lëndë piroteknike në drejtim të institucioneve të ndryshme. Këtu të paktën aktualisht situata duket e qetë, lëvizja e radhës pritet të jetë drejt piramidës, por më pas tashmë jo më shumë se rreth një orë e pak minuta ka ngelur edhe nga orari që ata kanë kërkuar. Partia Demokratike ka kërkuar leje sa i përket edhe zhvillimit të kësaj proteste për 4 orë, ndërkohë do doja që me pamje të drejtë për drejta, të cilat do i ofrojë operatori në këtë moment për treguar se edhe pjesa e rrugës Elbasanit tashmë vijon të jetë një pjesë e saj e bllokuar për shkak të masave të cilat kanë ndërmarrë policia lidhur me mbarvajtjen e kësaj proteste. Deri në këtë moment numri i efektivë
të raportuar, të lënduar, ka shkuar në 10, ndërkohë nga ana tjetër ju është kërkuar të gjithë protestuesve që të jenë të shmangin dhe mos të ketë më situata të ngjashme me ato që kemi transmetuar më herët, në mënyrë që më pas të të bëhen nga ana e policisë të gjitha verifikimet dhe shoqërimet në komisariatet respektive ndaj aty ku është hedhur, ndaj këtyre personave që është hedhur lëndë piroteknike. Ndërkohë në këtë momente ka një thirrje të protestuesve Rama Ik dhe këto janë edhe pamje të drejtë për drejta në këtë momente nga parlamenti ku tashmë prej disa minutash janë zhvendosur protestuesit. Mbetet për të parë për sa do të qëndrojnë dhe nëse do të kemi të njëjtën skenar siç është përdorur para kryeministrisë, para selisë së Partisë Socialiste, para bashkisë, ministrisë së brendshme ku janë hedhur vazhdimisht lëndë plazëse dhe ndërkohë nga ana tjetër duket se tashmë po i bashkohen të gjithë protestuesit edhe parlamentit. Kanë filluar të hidhen edhe lëndët plazëse të para, këto janë edhe pamje të drejtë për drejta që jeni duke ndjekur në këto momente. Pa. Duket se do kemi një zhvendosje të protestuesve tashmë në drejtim të piramidës, doja t'i bashkohesha marshimit së bashku me operatorin për të sjellë edhe pamje të drejtë për drejtë. Në fakt janë disa të rinj të cilat janë duke zhvendosur një ndërkohë është hedhur edhe gaz në të sjellës në këto momente nga ana e policisë. Pse? Okej. Okay. Se po shohim pamjet live në këto momente që na i sjell Sara, është përballë parlamentit, është sheshi përballë parlamentit dhe shohim disa qytetarë të revoltuar që po po shkulin, po godasin city light-et për reklamat e rrugës. Nuk dihet se pse duhet të jetë përdorur gazi lotësjellës, me sa më raportoi Sara, por megjithatë do ta mësojmë më vonë. Sara, do lidhemi sërish bashk. Ne vazhdojmë të ndjekim këto pamje që na vijnë live nga parlamenti, mund të ndjekim në Splitter. Unë dua t'i marr të ftuarve të mi një koment të parë një herë fillimisht për këtë aksion që kemi parë deri tani. Hila, po e nis me ty. Atëherë kemi një protestë e cila ka problem numrat. Pse problem numrat? Pjesëmarrja nuk ishte ajo që pritej. Mendoje më shumë. Kishte disa ditë që thuaj që do kishte të paktën 2 javë që do jetë një protestë e madhe ajo datës 7 dhe aq më tepër që janë mbledhur edhe nga rrethet. Po them të drejtën, ndoshta kjo ka lidhje me atë perceptimin se në protestë do kishte dhunë. Do kishte dhunë dhe qytetarët nuk janë bashkuar. Kjo i tërheq qytetarët normal. Sepse besoj që Partia Demokratike ka më shumë numra se sa kaq. Por gjithsesi protesta lë për dëshuar. Pastaj dhuna, unë nuk e di pse i thon mos bindje civile. Kjo është pastaj dhuna diskutojmë është pikë tjetër. Nuk është mos bindje civile në gjykimin tënd kjo që po ndodh? Kjo është kemi parë deri tani. Mos bindje civile e ka shpikur Gandhi, është mos bindje paqësore e qytetarëve ndaj shtetit, por kjo nuk bëhet në vende të vogla si neve. Bëhet në vende të mëdha ku ai që bën mosbindjen civile te kalon disa herë me popullsi atë që do të nështrojë, siç ishte Anglia me Indin, ku raporti ishte 1:20. Kështu që kjo është më tepër një përplasje e dhunshme, e cila mendoj që nuk është produktive, të paktën për Partinë Demokratike. Vërtet ka premtuar Berisha që unë nuk do jem si Luli, sepse edhe Basha i ka bërë ato të vetat në kohën që bënte protesta. Mendoj që pika e forcës se një partie nuk është se sa harrin të godasësh edhe të shkatrosh. I ka bërë edhe Partia Socialiste dhe në fund u detyrua të bënte marsh indietro, do të bënte aleancë. Qoftë pas 21 janarit e bërë një marsh. Pra, të detyrua të bënte aleancë me LSI-në që të vinte në pushtet, sepse në fund vlen numrat dhe vlen ajo vota gri e cila nuk tërhiqet me këtë lloj dhune që ka në rrugë. Mirë, se do ndalemi aty nëse dhuna do e shkaktoj këtë që po thua ti, pra që do ta tërheqi edhe fashën gri të qytetarëve. Shiko, jemi në fillimet e fushatës elektorale. Jemi akoma, sepse fushata elektorale ka filluar. Por nëse vazhdon e ndiqet kjo strategji, ti mund të tregosh që je kundërshtar i Ramës, por nuk tregon që ja ke dalë të mbledhësh votat e atyre që të bjenë në shtet. Okej, Basir.
për këtë që kemi parë deri tani, se kemi kohë ta analizojmë më pas. Unë kam ndjekur protestën duke qenë pjesë e saj. Ti isha aty? Ishe pjesë e protestës. Qënë nga ora 6. Dhe si ishte nga Seliepe do në bulevard. Dhe nuk është vetja protestë, po thënë i kam ndjekur të gjitha protestat edhe bashki edhe në bulevard. Po. Edhe profesionalisht edhe opozitarisht në dy mënyrat. Un pash një potencial revolte zemrimi të pashfrytzuar. Të pashfrytzuar? Të pashfrytzuar. Kush nuk arriti ta shfrytzonte? Nuk arriti ta shfrytzonte PD-ja? Apo? Që, po kontrollohej zemrat. Po e kontrollonin vetë qytetarët po, zemrat apo? Vetë qytetarët, ndoshta edhe organizatorët e protestën. Partia Demokratike është të ftuesi e protestës. Nuk besoj se rreshtit kanë lemëruar që do mblidhemi nesër. Por, duke vënë re, një pjesë të konstituueshme njerëzve aty i njoh edhe personalisht. Njerëz të cilët ishin zemëruar, revoltuar, të kishin ardhur për të përballur me këdo dhe me gjithçka. Nëse do t'i shëllon në dorë të lirë të protestuesve, edhe kryeministria, edhe ministria e mbrojtjes, edhe bashkia do ishin shesh ndërtimi. Shesh ndërtimi? Shesh ndërtimi. Do të ishin rrafshuar protestuesve. Do kishin bërë gjëra zer fikset. Do ishin ndjekur. Nëse do ishin lënë dorë të lirë protestues, nëse ata do kishin marrë vullnetin e tyre në dorë. Por duke qenë se edhe kontrolli, por edhe vetëdija e tyre që përballen nuk është me godinat, është me ata që janë brenda, simbolike e tillë ishte ajo tek Celia e Partisë Socialiste, tek pronari i asaj godine, pra që u do që pankarta ku e ka vënë në te pankarta vete, tek Celia e Partisë Socialiste, po, baneri i Ramës. Socialiste, ajo çfarë bie aty tjetër? Kjo duhet të bëhet pas. Përpara. Ska ndodhur as në 7. Jo, ska ndodhur. Nuk ka ndodhur as në 7 çfarë që të digjet. Erle, qendja e shqiptarëve sulmi ndaj Celisë, ndaj Celisë së partisë. Erle, gjendja shkuqese në 97, megjithëse nuk ka ndodhur në 97. Sepse në 97 zonë Çaushi shkoi në burg. Dërsa sot, shokët e zonë Çaushit janë në përzyra publike, janë në përzyra policie, janë në prokurori dhe në gjykata. Janë duke folur me mafiozë dhe banditë, duke plaçkitur dhe grabitur çfarë ju doi Kokraqevi. Dy ditë pasi u emërua drejtori i përgjithshëm i policisë në Elbasan, vendosi zëvendësin e tij me probleme penale. Dy ditë. Okay. Ose ditën e parë. Çka do të thotë që situata është e tillë thua ti? Jo, e kam në kontekstin tjetër. Unë nuk them për ata punonjës policie që janë në rresht aty. Ata janë rrugtar me 4-500 euro dhe ata janë protestues, nuk janë në rrojtar proteste. Ata po të mos njihen të heqish kapilat, ata të turën në protest vetë. Por, ata që duon dhunë dhe të ambrojnë me dhunë, po shteti janë pikrish, këta që i kemi në për Sky Angra, në për dosë, ata që janë në spak, janë në përzyrët që duhet të ruin pushtetin e kryetarit të tyre. Dhe, kjo protest, kemi edhe diçka tjetër, ndryshe këtë herë, media botërore, kryesisht Amerikani ka dhe një vëmëndit të shtuar. Po, ishte ABC live, News, ishte edhe, live protesta opozitës, Amerikës, edhe të zëri Washington Amerikës. Washington Post, ABC News, që janë dhe, media globale, jo thjesht Amerikanë. Këte i quan sukses, si faktin që e japin e transmit të le. Quaj vëmëndje, dhe ma të qëfar kam parë, aty në të protest, edhe të njërës të cilët, unë besoj që nëse organizatorë nuk të thonë duhet ndaluar sot, nuk largohen, se zem, aty nuk kanë ardhur për të lutur ata. Nuk do shkonin në kishë apo në xhamin ose do të kishin pasur një mision të tillë. Kanë ardhur zemëruar të revoltuar, të revolta shprehet edhe me gjest. Po. Natyrisht që nuk është muri fajtori i kësaj gjëje, por kanë ardhur për të bërë të ditur banorët atyre godinave, banorëve atyre godinave, të cilët janë të panderur në strukturën e posaçme dhe aty nuk po veprohet që këta të përballen me drejtësinë. Tani kur institucionet nuk bëjnë detyrën, duhet një presion edhe në këtë formë që ata ta bëjnë se s'bën edhe ndaj kryeministit, edhe kryetarit bashkisë, edhe ministrave, se këta janë njerëzit të cilët po qeverisin. Nëse këta amnistohen dhe tolerohen nga institucionet që kanë për detyrë ti përballin, është i prova dhe fakteve edhe publike, edhe në përzyra, okay. Atëherë qytetarët duhet të thonë, të zi të përfaqësuesve të tyre në përzyra, duhet bëjnë detyrë. Okej, okay, ja se do të gjoj edhe zotin Kikia, po pyes Avenirin një herë. Tha, Basiri që isha në protest, kam edhe Enkelida Memën gazetaren, do të lidhem e kam Enkelida Memën në lidhje direkte. Enkelida, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Çfarë po ndodh te kryeministria? Ndodhesh te kryeministria apo jo? Çfarë po ndodh aty? Po. Është situatë e qetë këtu në kryeministri Erla, për momentin nuk ka asnjë nga protestuesit, të cilët ndodhen përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Të vetmit që janë ende në gatishmëri janë forcat e policisë, vazhdojnë të qëndrojnë këtu, ndoshta me pritshmërinë që një pjesë e protestuesve mund të rikthehen sërish përpara kryeministrisë për të vijuar protestën, por deri më tani nga ajo çfarë unë shquaj nga sheshi Skënderbej, nuk shoh masivitet i njerëzish, të cilët janë drejt bulevardit Dëshmorët
dëshmorët e kombit. Duket që policia do të qëndroj deri kur opozita të bëj me dije që protesta ky aksioni mosbindje civile është mbyllur dhe vetëm në atë moment forcat e shumta të policisë që ndodhen përballë kryeministrisë do të largohen. Pak më herët kanë qenë edhe ekspertët e kriminalistikës të cilët kanë marrë të gjitha provat e mosbindjes civile që u zhvilluan në hyrje të protestës përpara kryeministrisë. Okej, është kthyer prandaj një skenë krimi, le të themi, kryeministria nuk e mbledhur prova, pavarësisht se krim akoma. Zoti Peka Buzqesh. Apo jo Enkelida. Pra mund të quhet e mbyllur skenë krimi në kuptimin që po mblidhen skena e krimit është brenda mureve, nuk është jashtë. Brenda mureve, dakord, por po mblidhen provat. Së shapur vendngjarja e vërtetë akoma. Enkelida, mund të quhet e mbyllur protesta të paktën për sa i përket kryeministrisë ku ndodhesh ti tani? Ka një skenar që mund të rikthehen protestuesit? Jo, ka një skenar që protestuesit mund të rikthehen te kryeministria apo mund konsiderohet e mbyllur protesta atje? Tani deri nga informacionet paraprake që ne kemi nuk ka ndonjë pritshmëri që protestuesit të rikthehen në kryeministri për të vijuar aksionin e tyre. Nga një komunikim që kanë pasur me drejtuesit e policisë këtu, as ata vetë nuk kanë ende një informacion nëse protestuesit do të rikthehen sërish në kryeministri për të vijuar aksionin e tyre. Duket sikur gjithë bulevardi dëshmorët e kombit tashmë ka rënë në qetësi, përveç mediave dhe policisë askush tjetër nuk ndodhet në këtë bulevard. Okej, Enkelida, të falenderoj. Në fakt edhe sipas informacioneve që unë po mundohem të mbledh tani live, ka një çorganizim brenda PD-s që nuk e din se ku do shkojnë, si është itinerari edhe një pjesë e njerëzve. Mund të jetë organizim, ai çfarë duken. Edhe janë larguar në fakt nga protesta, janë shpërndar. Çojmë tani se ku do të shkojnë. Zoti Peka, e tha Basiri, isha aty, kishte një revolt të madhe, por e pashfrytzuar nga PD-ja. Pse? Sepse ju that, të paktën gjatë këtyre ditëve kemi dëgjuar dhe shprehje famshme. Në farvet përmbajtje për të mos shkuar në ekstrem, do shto. Kemi dëgjuar shprehje famshme, populli do marri në dorë fatet, e vendos populli atë. Do viko, po, shiko, ajo çfarë... Njët njësoj si me 21 janarin, fakt, ajo çfarë... Kemi dëgjuar të artikuluar nga PS-ja, jo, dakord. Po them, si shpreje... 21 janari kishte një muaj që bëjë tire për luft, po nuk është një muaj, 3 javë kishte. Por, shiko, këtu pati disa element. E parë unë dola, kam dalë më herët. Ishe dhe tim protest? Po ishe. Direkt nga protesta erdha këtu. Ka shumë efektiv policie që unë njofin. Me disa për tyre komunikova dhe për para dhe? Protestes. Kishte një tension nga natyre. Tension pse? Po, kishte një tension sepse kishte një pritshmëri që do kishte dhunë. Por ajo që farë më bëri përshtypje është që tensioni me disë protestuzve ishte jeshtë zakonshëm. Që kur Partia Demokratike ka dalë në opozit, unë nuk kam lënë protest pa marrë pjesë. Përveç se të parës fare që ka qenë kundër atyre armëve kimike, unë s'kam lënë, është në asnjë protest nuk kam munguar. Dhe në asnjëherë unë nuk kam parë një tension, një mlef, një urrejtje, një gatishmëri nga ana e pjesëmarrësve sot. Elementi tjetër që vura re, që shkon në linjë me këtë, është ndryshe nga herët e tjera. Pjesëmarrësit nuk kishin marrë familjarët e tyre. Plas bashkëshortët, fëmijët, të vegjëlit, ishin gjithë burra. Ajo që farë unë pash është që nëse ata do kishin marrë një sinjal, dhe u bë mirë, si që tha edhe Basiri, do ishte shkrirë, do ishte rafshuar gjithë shka aty. Me sa kam arrit të mbledh informacion, e vetë me dëmë që është bërë, është ajo tabela që urzua aty, është fotografia e Ramës të Partia Socialiste, baneri. Është edhe një kazan plerash tek ura e vogël e Tajvanit. Duke gjithë pa mbledhura nga bashki. Një kazan plerash tek ura e Tajvanit. Kjo është dhuna. Tani, ti thush kësaj dhunë është talësh. Kjo nuk është dhunë në gjykimin tuaj. Ne kemi parë ndeshje futbolu që jenë më dhunshme se sa kaqë. Në statistikat, edhe aty e kini 10 policë të lënduar, 3 qytetarë të lënduar. Po, aji është njëftimi i policisë së shtetit, në fakt që 10 policë janë të lënduar. Dhe futbolli lokale, jo ndërkombëtare, po lokale, këtu ke pas më shumë, ke pas rase që ke pas më shumë se sa. Mund shkonte edhe më keq se kaq, po. Mund shkonte, po nuk ishte synimi i opozitës për të bërë. Ajo çfarë ishte synimi i opozitës, e para herë për të treguar shenjë force. Shenja force ishte ke pjesëmarrja një,
Që Hila tha, numrat lini për të dëshuar. Unë bëj logoritë tjera, së më kanë qenë ministrit, bëshme dhe di se si bën logoritë. Unë nga pa dhe 21 janar, që ka qenë protestë më e madhe e Partisë Socialiste. Dhe 21 janar, semafori nga ana e kryeministrisë, tek ura e lanës, ka qenë via kufitare e protestuesve. Hapni në kulmin e protestës sot, hapni kamerat, shikoni nga lart edhe ku shkojnë. Nuk flasim për statistika, se janë për llogaritë numrash ato. Okay. Dhe ajo çfarë, nëse flasim për numrat, ka edhe një element tjetër, përveç asaj që zoti Qellaku tha që është protesta që është transmetuar në live edhe nga mediat më të mëdha ndërkombëtare. Amerikane, po. Po, ajo që tha Basiri, në zëri Amerikës, Washington Post. Jo, vetëm që është dhënë si live, po është transmetuar live, është transmetuar direkt. Dhe ky është sukses, ka që ishte... Një sekundë. Ky ishte e gjitha. Dhe, ajo që farë kam vënë... Pësë duhet në informon nga media tiranës. Ajo që farë kam vënë re, është që ndjekja e opinionit publik, përveç pjesë marjes, ndjekja e opinionit publik në media, në rrjetet sociale, në YouTube, është më e madhja. Po punojnë... Mi po ndjekin nga ekrani, ama skandal në shesh, shumica. Sheshet janë gardë pretoriane e partisë. Interesi të rëgohet këndjekja që bëhet. Sepse në fund të fundit, një sekund, në fund të fundit... Jo, që të ja fjallën dhe mentorit. Kush ishte synimi protestës? Synimi protestës nuk ishte të arzon të qeverinë sonte. Kush është synimi protestës? As të fitoj vota sonte. Nuk imi në... Qëfar kërkon në PD-ja dhe opozita? Kështë fare qartë. Një rrugdalje që ta qojë vendin në një qeveri teknike, në mënyrë që zgjedhje të arshme, kur do që të bën në mbikëqyrjen e një qeverie teknike, dhe jo në mbikëqyrjen dhe jo në ndrejtimin e Edi Ramës, edhe bandave të ti të krimit. Dhe ta them, shikoj, nëse do ndalemi dhe këtu, nëse opozita do t'ja dali dot me këto protesta, me këto aksione, me bomba molotov, ambicia, shikoj, ambicia e ambicia e ambicia e opozitës, shikoj. Mund dalim e të flasim sa të dush. Unë vjetë në 2023 nuk kam qenë drejtues politik në një nga bashkitë e Tiranës, bashkitë afër Tiranës, dhe po shumë, dhe të them se qëfar kam parë vetë. Ajo qëfar kam parë vetë është kjo, që shtabet elektorale të partisë socialiste, nuk kanë qenë partia socialiste, as shtabi kandidatit, po kanë qenë bandat kriminale. Dhe ajo qëfar... Edhe kemi parë, dhe Shkodër kemi parë, dhe Lesh kemi parë, në Tiran nuk kemi pas banda kriminale, në Tiran kemi pas bandën e 5 drejtorëve të Erion Velisja në Burg. Ajo që farë kërkon opozita, me këtë protest, është një mekanizm presioni. Pra kjo është gjitha, nuk ka lidhje Burgosja e Salianit, arestin shpi, Saliberishës, objektivi është qeveria teknike. Objektivi i kësaj proteste është filimi i një levizit që do të bëndë të mundur, që Shqipëria të shkon të në një qeveri teknike, Mirë, se do ndalemi dhe atje. E Macedonisë. Dakor. E cila do të siguroj që zgjedhjet e arshme në kufit të mundshmes të jenë të lirë dhe të ndeshme. Do ndalemi atje tek qeveria teknike dhe objektivi që ka. Nesër do vazhdoj kjo protestë? Nuk vazhdon nesër, vazhdon pas nesër. Kjo nuk ka të, nuk ndalon edhe, shiko, Jo, bëhet fjalë për mosbindje civile, bllokimi i jetës vendit. Pra duhet ta bësh për ditë. Duhet ta bësh në vazhdimsi, po, se me një ditë. Edhe kur është rrëzu busti e Enverhoxhës është qujt dhunë. Dakor? Kur është rrëzu në natën 1-shin, kur është rrëzu busti e Enverhoxhës është rrëzu dhunë. Ajo që po thonë është kjo. Jo, a ka një skenar kjo tila, ka një skenar për një vazhdimsi të mosbindjes civile. Ka skenar dhe ta them unë ty. Harrojeni që Shqipëria do shkojë në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Harrojeni. Tani e kemi dëgjuar shumë shpesh këtë harrojeni, po ja, do ta shohim. Tash, nëse nuk marrin vesh me këtë, nëse nuk marrin vesh me këtë, ku do shkojnë pastaj? S'do ta përmbani më qytetarët në skenare. Mosbindja civile dhe më pak civile ka 101 mënyra për të realizuar, ka që nga modeli i Gandit, që nuk realizohet që prisë nuk do kërë gjatë. Modeli Gandit njerë ka ndodhë në Balkan dhe është modeli i Ibrahim Rugovës. A u që kërë? Dhe donë, po prapë. Një gjitha të avë njerë. A të? Ju thoni, harrojeni. Po themon, kjo më tepër se sa, që kota. Ju e di qëfar po vërre se po mundohem të mbledhë informacion dhe në kule. Kjo protest për Edi Ramën, më tepër se mesaj për Edi Ramën, është për ndërkombëtarët edhe ato fraksioni që... Se të ndërkombëtarët reaguan fort të djegje e karrigeve. Unë po mundohem, ju mentor të ty dëvi. Ndërkombëtarët reaguan ke djegje e karrigeve, po ato djegje e karrigeve, sa janë ato karrigi që do që?
A shkojnë 480 milion të inceneratorëve që në vjedhë? Si shifër po thuati, po për te i kësaj. Për te i kësaj, se në basë ditën e nesërme do presim reagime. Po mundohem me torë të marë të dhëna në kohë reale edhe nga eksponent të PD-s, por më thonë që nuk kanë koordinim dhe nuk po din nga të hikin njëri me tjetrin. Disa janë të bashkia, të tjerë kanë hikur të bulevardi, disa të parlamenti, pra ka një munges koordinimi nga në PD-s. Ndoshta për shkak se kanë dashur të mbajnë sekret. Se ishte shëtitin e bulevard, nuk ishte strukturë dhune, kjo ishte shëtitin e bulevard. Shkote kërë është një organizim i math për të monitoruar mas 3 orësh se kur shkoj gjithë e cili. Dhe në të dilla protesta, pa dushim që një bërtham është ajo që është aktive dhe grupi parlamentar që drejton atë. Përbën nuklin apo lokomotivën. Pjesa tjetër është turma që ndjek dhe në momentet kur shpërfaqen ato elementet e dhunës, një pjesë mirë bën më njanë, edhe pse mund tjetë në mbështetës është në rolin e spektatorit. Gjithsesi, unë mendoj që protesta e sotme ishte diçka më shumë sa ato që kanë ndodhur. Ishte diçka më shumë në gjykimin tonë. Patyshim. Diçka më shumë, jo thjesht në numër, diçka më shumë në metodologji, në veprime, në akte, por nuk ishte ajo që u pompua. Po prisnim jo me kërshëri, po prisnim të ndodhte konfrontimi me policinë, i cili nuk ndodhi në asnjë moment, dhe këtu jam i paqartë se pse u detyrua policia të përdori gazin lotësjellës. Kotu për të se ka një protokoll për përdorimin e bombave Molotov mbase. Jo, janë hedhur në protestat e tjera, janë hedhur edhe më shumë se sonte. Edhe më shumë se sonte. Pra, protesta e sotme nuk ishte ajo që u karikua opinioni që u pompua si do të ndodhi, do i përgjigjemi me dhunë, do ndodhë kjo, do bëhet ajo, nuk ka informacion, nuk tregojmë konspiracion i madh, nuk dimë nga do nisi ku do shkojmë, çfarë do bëjmë, është në dorë të popullit dhe më njëherë tek ne drejt parlamentit, ndjes mentor që ndërpres edhe drejt parlamentit është hedhur në këto momente gaz lotësjellës me sa. Usaj disën gjithë institucionet me nga pak. Por që me nga pak gaz lotësjellës. Jo, me nga pak Molotov. Me nga pak Molotov. Por që tek bashkia, për shembull, u hodh më pak se ç'është hedhur rregullisht çdo të mërkur apo të premte kur mbledhen ta çush këtë dhunë, është. Megjithatë, policia kishte marr masat që përforcim më të mëdha kishte tek bashkia për hir të vërtetës, për shkak të informacioneve që ka patur se do të ishte një nga epiqendrat e saj. Kështu që unë mendoj që do duhet besoj që ky ka qenë pjesë e një skenari për të mos çuar në ekstremin e dhunës, sepse thash nuk e pam atë përplasjen e zakonshme që ndodh mes protestuesve, qoftë të shtyrë dhe qoftë të motivuar vetë personalisht, dhe policisë që më pas justifikon mjetet e tjera të kundërveprimit. Ndoshta, kjo ka qenë një strategji për të fituar spari vëmendje, dhe në fakt mediat ndërkombëtare atë po shohin në këto momente e kamar, të tëra, edhe Associated Press, e ka marrë vëmendjen, por ndoshta edhe për të dhënë një paralajmërim për ato që mund të ndodhë në të ardhmen. Megjithatë, të shkojmë tek ajo, sepse në fund fundit protesta nuk është thjesht një film, aksion, që ne e pam një natë, na pëlqeu ose s'na pëlqeu dhe ikëm, ka një qëllim dhe në fund, rëndësishme është arritja e qëllimit dhe nuk është dokumentimi me imazhe i ngjarjes. Dhe qëllimi është arritja një marrëveshje për qeverinë teknike. Dhe është për të shënuar që për herë të parë, Partia Demokratike ka një kauzë konkrete. Më herët, protestat kanë qenë me kauzë abstrakte. Duam liri, duam demokraci, duam zgjedhjet lira. Të shpërndara kanë qenë kauzat edhe në këtë proteste. Me gjitha të fokusit të pavarësisht, objekti kryesor, pavarësisht pankartave, kauza konkrete është duam qeveri teknike. Dhe kjo është e matshme, arrihet, nuk arrihet, ndërsa nëse ndërkohë që ti del të thua dua zgjedhjet lira, po thot lira janë zgjedhjet. Ecë matni janë apo janë të lira. Kështu që në këtë rast kemi të bëjmë një kërkesë konkrete. Por për ta nënshtruar qeverinë, majorancën, të pranojë këtë kërkesë, kjo nuk mjafton. Në mënyrë absolute. Me një nat protest, sado agresive të jetë, sado masive të jetë, nuk bie skuqur plaku fshatit dhe jo më kryeministri. Dhe jo më kryeministri. Kështu që kërkesa, realizimi kërkesës, pa dushim, nuk them që pritshmëritë ishin të tilla, por realizimi i kërkesës
që për mua është absolutisht shumë e rëndësishme dhe opozita nëse do kishte ditur të konvergjonte të gjitha kërkesat apo problemet politike në një pikë të vetme, do mund kishe përparuar më shumë në këtë drejtim, pra realizimi kësaj do kërkoj këmbgulje. Dhe unë besoj që forca e opozitës dhe e popullit opozitar, sepse këtu nuk mendoj që Partia Demokratike është një agjenci që organizon protesta dasmë dhe sunet liqe, por është një pasuri e vendit, e demokracisë, dhe njerëzit që e ndjekin janë pjesë e saj. Pra nëse forca e saj do të tregohet sa do të jetë në gjendje ta vazhdojë. Sonte besoj që ishte vetëm një paralajmëri e quajtur. Ishte fillimi një lëvizje që synon të çojë në qeveri teknike. Kështu që sa do të jetë në gjendje tani unë këtu druaj që do të jemi në gjendje të shikojmë prapë skena si këto, apo më pak të dhunshme, apo më shumë të dhunshme, edhe pas nesër, mbi pas nesër, shumë herë. Ka diçka tjetër, Erë. Unë kam pas kontakte me jo pak demokrat, edhe jashtë Tiranës, brenda Tiranës. Ka pasur një trysni nga ana e policisë. Së shtetit? Pra, patronazhistët ka qenë në aksion të javë dhe dy javorë të organizimit protestave nga ana e Partisë Demokratike. Për çfarë? Për të intimiduar, për të trëmbur? Ja, këto jemi me pamje live në format ndryshme. Një lloj si për çështjet, një lloj si për rastet e votimeve, të mos votimit. Edhe këtë herë janë intimiduar për të mos marrë pjesë. Ndalesa gjatë rrugës ka qenë të vazhdueshme. Te kjo protestë shohë dy gjëra të reja. Çfarë? Zgjerimi i vëmendjes mediatike amerikane është një e di, si pasir që do të përfundojë për pak alarmi. Okay. E përveç vëmendjes amerikane të shtuar këtë herë, kjo vjen pas asaj gjermane. Kujtojmë këtu që Der Spiegel, ZDF, Frankfurter Allgemeine Zeitung, dhe emrat të njohur të medias gjermane kanë dalë publikisht brenda kësaj jave duke deklaruar edhe Rai 3 edhe kanalet tjera italiane duke deklaruar kanosjen, kërcëntimin dhe shantazhin e kryeministrit shqiptar ndaj tyre. Pra çfarë është duke ndodhur? Okay. Tani evropianët dhe amerikanët po informohen jo më në mënyrë të vazhdueshme nga diplomatët dhe përfaqësuesit e tyre, të cilët me sa na rezulton nuk jo pasën thonë të gjitha më. Pas ka dhe gjërat tjera në Shqipëri që ata si dikën dhe diplomatët i kanë rritur në ligje për më vonë. Dhe nëse harrohet. Pa. Tani, ka një... Të lutem, vetëm një sekund, Basir, se kam Ardit Hoxhën në lidhje direkte për ta pyetur çfarë po ndodh aktualisht. Ardit, çfarë po ndodh? Se na ka humbur busulla. Nuk e dim se ku po shkojnë liderët e partisë. Në këtë moment e jemi në bulevardin Jeanne d'Arc në pjesën pranë selisë Partisë Demokratike, eksaktësisht përballë xhamisë së madhe, aty ku grupi parlamentar i Partisë Demokratike me i prirë nga Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka dhe disa prej protestuesve tashmë janë duke marshuar për shkak se është evituar në fakt ndalesa përballë parlamentit, për shkak se aty është hedhur një sasi tetë e madhe e gazit lotësjellës nga policia, çka ka bërë që fillimisht të shpërndaheshin qytetarët që ishin grumbulluar aty dhe më pas kanë devijuar edhe rrugën e grupit parlamentar deputetëve, të cilët kanë kaluar më pas përmes një rrugë alternative në zonën e pazarit të ri dhe në këto momente jemi në bulevardin Dëshmorë të Kombit duke vijuar marshimin në pjesën përballë selisë Partisë Demokratike. Mbetet për të parë nëse do të mbyllet këtu ky marshim, pra do të shkohet në selinë e Partisë Demokratike apo do të vijoj me një pikë tjetër protesta e sotme. Ndërkohë që vlen për të theksuar se në disa lokacione të ndryshme për rreth Unazës së vogël të Tiranës ka grupime deputetësh apo edhe funksionarësh të Partisë Demokratike, të cilët siç e shihet në këto momente janë duke u konsultuar me njëri tjetrin, siç duket nuk është e qartë në fakt për asnjërin se si do të vijohet apo cila do të jetë ndalesa e radhës, ose ndoshta janë duke u pritur militantë dhe mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët për shkak të gazit lotësjellës apo marshimit mund të kenë ngelur pas dhe nga drejtuesit e Partisë Demokratike nuk dëshirohet që të lihet askush pas në mënyrë që edhe mund të pyesësh. Është pak e vështirë sepse janë duke u konsultuar Erla. Okej. Por janë duke u konsultuar me njëri tjetrin, kështu që fillimisht do duhet ta kuptojnë mirë njëri me tjetrin se çfarë po ndodh dhe çfarë do të bëjnë dhe më pas për të ndoshta për të hedhur më shumë dritë
dhe për ta kuptuar të gjithë. Ndërkohë, nëse mendimin e operatorit mund të dallohet, janë duke ardhur disa dhjetra dhe qindra militantë të cilët ishin pas, kishin ngelur mbas në gjatë marshimit të bërë dhe për këtë arsye janë duke u pritur, pra ashtu sikur se thash pak më parë, për të mos u lënë vetëm dhe për të mos po themi lejuar që ndonjëri prej tyre i cili mund të ketë kryer ndonjë akt të dhunshëm të arrestohet me njëherë nga forcat e policisë së shtetit. Ndërkohë, siç dhe mund të shihet, ka një moment komunikimi dhe konsultimi në këto momente mes ish kandidatit për bashkinë e Tiranës, Berin Kulliçi, kreu të grupit parlamentar demokrat, Gazmend Bardhi, dhe kreu të forumit rinor të Partisë Demokratike, Besar Xhaferi, të cilët janë duke komunikuar në këto momente me gjas për të përcaktuar se si vijon dhe ku do të shkojnë tashmë deputetët bashkë me qytetarët, të cilët një shumicë e tyre në fakt për hir të së vërtetës i kanë ndjekur në këtë marshim për rreth gjithë qendrës së Tiranës, gjithë unazës së vogël të Tiranës, pavarësisht kushteve të vështira apo edhe në disa momente gazit të lotësjellës të hedhur me tepri nga forcat e policisë së shtetit, siç ishte ajo tek bashkia e Tiranës, tek godina e Partisë Socialiste, por edhe tek godina e parlamentit vetëm pak minuta më parë, edhe në fakt nuk është larguar ende aroma e gazit lotësjellës në këtë vend ku ndodhemi në këtë moment, ku janë duke komunikuar dhe duke vendosur leadershipi Partisë Demokratike se çfarë do të bëjmë në protestën, si do e vazhdojnë atë dhe cili do të jetë hapi i radhës. Kjo është panorama dhe çka mund të themi deri në këtë moment era për situatën e protestës, e cila ka vijuar me ulje ngritje të një pasnjëshme, herë është qetësuar dhe ka pasur vetëm marshime paqësore dhe herë ka pasur përplasje të forta mes protestuesve dhe efektivet policisë së shtetit. Nga një anë protestuesit kanë qulluar me koktej molotov, me sendet ndryshme në drejtim të godinave dhe institucioneve të ndryshme dhe gjithashtu duke u konfrontuar me policinë, dhe nga ana tjetër policia i është kundërpërgjigjur në fakt deri në këto momente vetëm me gazin lotësjellës dhe sprajin lotësjellës në disa raste. Okej. Ardit, unë e shoh që po e shoh nga planet në fakt që janë duke komunikuar Gazmend Bardhi, Belind Kolliçi, Luan Baçin shoh aty, Luciano Boçin e tjerë, po nëse do kesh mundësi mbasi të kem përfunduar, mbase të sqarohen edhe se si do të vijojë itinerari, nëse do t'i marrësh në një prononcim, do të përpiqemi të shkëpusim në një prononcim dhe për të mësuar më tepër. Po, pikërisht, mund ta kërkosh lidhjen me mua. Ndërkaq, zoti Ila that si kilometra kanë bërë më shumë se Luli. Luli të dy orë ndaloi. Po thot asnjë gjë të re kjo protestë dhe mua më duket se më tepër udhëheqësit e saj si duket janë të befasuar, nuk din si të dalin, nga kjo. S'kan menduar daljen? Nga, po pra, ose mbyllje? Është një moment ku s'din çfarë të bëjnë, sepse ndoshta kanë menduar më shumë pjesëmarrës, ndoshta kanë menduar që do ketë një reagim. Ka komunikuar zoti Hila që ata nuk e din, se mua më duken të qartë në... Po jo, mua më duken ata janë mbledhur aty, si pjesëmarrë, si pjesëmarrë. Jo, po të jenë të qartë, i ikin në punë të tyre, ose vazhdojnë protestën. Po jashtë punë atyre, protestojnë, nuk është të flenë gjurë. Grumbullojnë aty dhe qartë të bëjmë. Sigur, si e konsiderojnë protestën, të marrin kalashnikovën dhe dalin qëllojnë? Nuk më duket se janë të qartë se çfarë do bëjnë. Varet çfarë parashikon me qartësi. Me qartësi parashikoj këtë. Nëse ju parashikoni... Ose do vazhdojnë, do qëndrosh në rrugë, do vazhdosh, do sulmosh institucionet. Është protestë, mos e dëgjosh. Megjithatë, Basir, tani ky komunikim i tyre i liderëve vesh më vesh, njëri me tjetrin, me këtë. Për shkak e thash edhe më herët. Qëllimi që të mos merret vesh asgjë. Jo, më nuk ka të itinerari që kanë ndjek partia në këtë protest. Partia Demokratike është itinerari që ty pas ditë ta ka përcaktuar policia se kush do jenë rrugët që do mbikëqyrë dhe kanë dhënë leje. Ku ka sekret këtu? Është i njëjti itinerar që ka dhënë leje policia për të lëvizur, ai itinerar është ndjekë sot nga Partia Demokratike. Çfarë konspiracioni ka këtu? Tjetra, kilometra, sa kanë fillu kilometrat? Ti je i sigurt? Okej. Sa kanë fillu kilometrat? Që në fillim kanë bërë më shumë se Luli, pra tha Hila. Po nuk, Avenir, nuk ka as, atëherë, nuk ka asgjë të re nga protestat e Bashës, përveç hymnit, në fund, dhe më duket se nuk ka asgjë të re nga protestat që janë bërë në vitin 2000, nëse e mban mend, që kishte një madje ishin më intensive ato, bëheshin për ditë. Protestat. Dhe megjithatë nuk patën rezultat. Protestat e Bashës pa u fut në histori, quhen në 2017 në një qeveri teknike.
se çfarë u bisedu dhe se si u të shantazhu Basha, aty pastaj është hesap tjetër. Por kemi pas protestë që kanë qenë qeveri teknike. Liberalist. Më mbrapa, më mbrapa. Çadra po ka bërë më mbrapa, e ka fjalën për protestat e më vonshme. Ishte çadra në 2007. Jo, janë bërë dhe më mbrapa ishin po lëvizin ndërkaq, por dit. Mota mot po që po shkojnë. Ai ditë se ku po shkojnë, base është skenari më i qartë tani. Një moment vetëm. Po Erla. Ardit, po, çfarë ndodhi? U qartësuan. Po kemi një zotit mof. Është o gazmend bardhi që po vendos. Erla, nuk e di nëse dëgjohem. Po dëgjohesh, Ardit dëgjohesh, po. Në fakt u qartësuan leadershipi i Partisë Demokratike për atë se çfarë do bëjnë dhe siç duket po shkohet drejt selisë Partisë Demokratike dhe në një farë mënyrë ndoshta edhe mbyllja e kësaj proteste të sotme këtij marshimi që Partia Demokratike dhe mbështetësit e saj kanë bërë me qytetarët për afro 3 orë në gjithë qendrën e Tiranës dhe zonat përreth. Pra në një farë mënyrë u mbyll disa prej institucioneve kryesore shtetërore dhe godinën e Partisë Socialiste aty ku fati në fakt një demonstrim të dhunshëm nga militantët e Partisë Demokratike ku janë hedhur sasi të mëdha të kokteve Molotov dhe nga ana tjetër kundërpërgjigja e policisë së shtetit me gaz lotjellës për të shpërndar. Do ta bëjmë më pas edhe një bilanc nëse ky rikthim në selinë e Partisë Demokratike është mbyllja e protestës apo ndoshta ka një skenar tjetër. Po në një farë mënyrë është mbyllur më herët se sa ora që kishin kërkuar. Çfarë shofun dorë te kjo protestë? Deri në orën 10. Mirë, Ardi, do lidhemi sërish nga Selia e PD-s, se me siguri do të dali o zoti Noka ose zoti Gazmend Bardhi për të mbajtur një fjalë të paktën këtu ka qenë skenari pas çdo proteste, besoj edhe këtë herë kështu do të jetë. Protestat, qoftë opozitës sot apo të opozitës dje, po. Në të njëjtin vend janë zhvilluar në Tiranë. Po. Dhe me përkrasje të mbështetësit e tyre. Po. Re është kur mbështetësit e një proteste kalojnë pragun e një partie. Do të them sot kjo ka ndodhur. Sot e kaloi pragun e partisë? E ka kaluar pragun e partisë. Unë kam qenë aty kur është futur grupi që edhe korrikut, edhe korrikut. Erda, kur ka shkuar grupi që ishte tek Selia e Partisë Demokratike, është futur tek kur aty. Ka qëndruar le të themi 4-5 minuta se nuk po s'kishte vend sa të lëvizin njerëzit në krah tyre. Pra, mbështetja, rrethet asnjëherë nuk e kanë mbushur bulevardin në këtë përmas. Është Tirana ajo që jep impulsin kryesor një proteste ndaj çdo lloji qeverie, ashtu siç ka qenë herët e tjera, është këtu. Tjetra, që unë mendoj kjo është fillimi i një proteste dhe nuk është protesta e fundit. Është sezon protestës për të shkuar tek objektivi, siç tha drejt mentori, tek po kërkesa, bëhet gati dhe flamur nuk kanë kërkesa e qeverisë teknike. Për t'i bërë ditur mazhërancës, që komunikimi ynë, ka parlamenti ku ju do të flisë me ne, do tjetë kulevardë, që do vijë duke u rritur në pjesë marje, në numër dhe në presion pozitiv, si pas komunikimit. Okay. Nëse pa dëgjueshmëria e qeverisë, do të theksohet. Atëherë ta ndjekim zotin Flamur Noka se me sa duket ky është fjalimi i përmbyllës. Dita e parë që mosbindja civile zbriti në rrugët e qytetit të Tiranës. Regjimi narkos i tërbuar sot mori një mesazh. Mesazhi ishte, jepi zgjidhje kërkesës së qytetarëve, jepi zgjidhje qeverisë teknike, ndryshe narkosi në pushtet nuk do të ketë paqe asnjëherë. Sot ata e kuptuan se betejë me qytetarët nuk fitohet me gaz, as me dhunë, nuk e fitojnë dot kur. Qytetarët sot i dhanë një leksion. Ne do jemi këtu të vazhdojmë mos bindjen civile derisa synimet tona të arrihen, derisa kërkesat e qytetarëve të plotësohen. Narkosi duhet largohet, duhet i hap rrugë një qeverie teknike që t'i ofrojë vendit paqe sociale dhe zgjedhje të lira. Sot startuam nga parlamenti në rrugë. Për çdo hap tjetër do të jemi në kontakt dhe do ju njoftojmë. Ne do të jemi në mosbindje civile. Zoti Noka, si do arrini të largoni e Tiranën? Jeni sigurt që sot ata janë duke u dridhur, ata janë të tërbuar, sepse forca e qytetarve i ka kalur datën. Mobilizim me mijëra
forca policore kanë rrethuar bunkerin e Surrelit sepse sultani atje dridhe dhe nuk flej qet. Siç e pati ju gjithandej, i gjithë shteti në panik nuk ndalohet as me polici, as me gaz, as me asgjë, revolta qytetare. Revolta do të vijë duke zier. Ne nuk kishte protest. Kjo është revolt, kjo është hapi i parë i mosbindjes civile. Do të jemi në kontakt çdo ditë, ne do të jemi në aksion. Do t'ju njoftojmë për çdo gjë. Faleminderit dhe falenderoj gjithë demokratët qytetarët që u përgjigjën tezës tonë. Fitore. Ju falenderoj dhe ju medjave që pasqyruat të hap të mosbindjes civile. Faleminderit. Fitore. Ardit pra u mbyll zyrtarisht protesta me pak fjalë. Me sa u kuptua me këtë fjalim Zotit Noka? Po Ela, në fakt me këtë fjalim të Zotit Noka mund të ta konsiderojmë të mbyllur këtë protest të ditës së sotme, këtë mbrëmje së sotme në fakt të organizuar nga Partia Demokratike dhe militantët mbështetësit e saj. Ashtu si kurse kemi parë në fakt po thuese në çdo protest të organizuar nga Partia Demokratike në vitet e fundit, pas çdo lloj lëvizje apo aksioni që bëhet qoftë në bulevard apo në pjesë tjera të Tiranës, mbyllja e protestës bëhet gjithmonë në selinë e Partisë Demokratike, aty ku ne jemi në këto momente dhe janë këta vjetra qytetarë, këta qindra militantë demokratë të cilët tashmë mund të shpërndahen në destinacionet të tyre, ndoshta banesat apo të drejtohen në qytetet nga ku kanë ardhur për të marrë pjesë në këtë protestë të sotme të opozitës, e cila u paralajmërua në fakt ishte ndryshe nga tubimet e zakonta të opozitës, por nëse mund ta themi protestat e opozitës përgjatë këtyre viteve të fundit, çfarë pe ndryshe nga ajo e sotmja, përveç rezumes së shpejtë që the që do ta bëje? Po. Atëherë, për të një rezumeja e shpejtë, është një protestë e cila nuk ka fjalime, ka disa stacione kryesore që ndalen dhe protestuesit konfrontohen me policinë dhe në një farë mënyrë shprehin revoltën e tyre duke hedhur sende të forta apo edhe koktej Molotov, duke nisur nga kryeministria, godina bashkisë Tiranës, godina e Partisë Socialiste, ministria e Brendshme dhe më pas tek parlamenti, aty ku nuk pati shumë konfrontim, pasi reagimi i policisë së shtetit ishte i menjëhershëm, duke hedhur një sasi shumë të madhe të gazit locilës, çka çoi edhe drejt shuarjes së protestës. Kjo sa rezumes, ndërsa nëse do të bëni një krahasim me protestat e zakonshme të mëparshme të opozitës, ajo që dalloi sot, mund të them është se nuk kishte folës, nuk kishte një podium të ngritur nga Partia Demokratike në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ndërsa sa i takon pjesës tjetër, mund të themi se dallon edhe për numrin e kokteve Molotov të përdorur, kishte më shumë këtë herë, i cili ishte më i shumtë dhe stacionet e ndryshme. Pra në tërësi mund të quhet një protest apo një demonstrim force i Partisë Demokratike, por pa kaluar në akte ekstreme të dhunshme, sigurisht duke mos i konsideruar të tilla ato momentet ku çpam tek Partia Socialiste, ku në fakt sasia kokteve Molotov ishte tet i madh, çka çoi edhe në djegjen e të banderolës dhe banerit që Partia Socialiste kishte vitin e shkuar në zgjedhjet lokale, vetëm përpara kur më mbrapa, që ishte pjesa e djegjes së portretit të kryeministrit Rama. Okej, Ardit, të falenderoj shumë. Mirë, pra, protesta e opozitës u mbyll zyrtarisht, rreth pak më shumë se gjysore nga orari që ishte caktuar deri në orën 10 që ishte marrë leja për të vijuar protestën, që unë mos ja ndërpres fjalën. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe më pas e komentojmë gjithë ato që kemi parë sot. Reklama.
Jemi rikthyer në studio, protesta e opozitës u mbyll me kaq, këtë deklaroi edhe Flamur Noka në mbyllje të saj, ndërkaq me sa më raportojnë ka disa të shoqëruar në policinë e Tiranës dhe do të lidhem më pas me kolegët ose Eni Ferhati ose Ara Demushi, kush tjetë aty për të na treguar më konkretisht se çfarë po ndodh, ndërkohë leadershipi i Partisë Demokratike ndodhet brenda selisë blu edhe nëse Ardit Hoxha do të lidhet me ndonjërin prej tyre, do të jemi live edhe nga selia e PD-s. Çfarë prodhoi protesta e opozitës mentar? Deri tani. Ai sa më prodhoi një protest. I pari mosbindjes civile, tha Flamur Noka. E para unë vazhdoj të mos kuptoj se përse ka një lloj përpjekje për ta emërtuar një protest e cila ka emër shumë të bukur. E quajtën marshim këtë herë. Po çon si ka, marshim nuk ishte, se marshime kanë qenë ato tjera. Nga marshimi unë kam qenë ekskursione politike që marrin bukur vetë në Tiranë dhe mbarojnë. Por kjo mosbindje civile nuk është. Pse nuk është mosbindje civile? Pak më pak. Ç'lidhe ka kjo me mosbindjen civile? Mosbindja civile është nuk i bindem ligjeve të shtetit. Ti më thuaj paguajtar. Të bllokosh jetën e vendit. Mirë, është hapi i parë. Ti merr një vendim për të bërë një gjë, unë nuk e bëj, pra unë nuk respektoj semaforin, kaloj me të kuqe, bllokoj trafikun, krijoj kaos. Kjo është mosbindje civile. Paguaj taksat. Po, kjo s'është mosbindje civile. Kjo është protest. Ka një emër shumë të bukur, protest qytetare. Dhe kjo që pam sot ishte një protest, gjithë. Kjo që pam sot ishte një protest. Jo mosbindje. Ku lidhet me mosbindjen civile? Mosbindja civile është tjetër gjë, nëse kjo do pasohet me akte të tjera, kjo është tjetër gjë pasaj në të ardhmen. Por ajo arriti ai sa mund të arrijë. Një protest në një ditë. Ne nuk kemi dëshmuar atë që kanë bërë dikur ukrainasit, serbët pa shkuar më larg, mbetemi këthe nga fqinjet lindor që kanë protestuar 3 muaj natë ditë duke fjetur në shesh, në temperatura të larta, në borë, për të arritur kauzat e tyre. Kishin një sponsor ata, ishte Departamenti i Shtetit, që këta nuk e kanë. Ktu është diferenca mentor. Patyshim. Kështu që u mbyll me kaq sa më shumë nuk mund të bëj. Ishte zonja Nulan mbrapa. Them unë. Pa. Për te prismërive që mund të kishte gjithë se cili okay. Në raport me paralajmërimin dhe përgatitjet, besoj që ishte kemi, Noka okay. Që i sqaroi. Kemi sërish Nokën live me sa më thonë nga regjia. Mund të ndjekim pak se çfarë po thotë? Sa po foli, do të thotë një gjë jo, po thotë diçka, ndoshta ka marrë në një vendim. Do të vazhdojmë mos bindjen tonë civile. Ne nuk ndalemi derisa regjimi narkos të dëgjoj zërin e qytetarve. Rruga jonë është pakthim. Një falendrim dhe minjoje për të gjithë ju. Dhe ne jemi në mosbindje, ne do vazhdojmë në mosbindje civile. Faleminderit. Kur do vazhdojmë në mosbindje civile, zotë Noka? Si do vazhdojmë? Një datë apo mënyrë tjetër? Do të njihemi me gjithçka, unë dola për të falendëruar qytetarët. Faleminderit. Okej, okay, zotë Noka falenderoj qytetarët në këtë dalje të dytë të ti. Ndërkaq regjia më lajmëroni kur të lidhemi edhe me Gjensil Shkëmbin, me gazetarin ton, sepse pra ka Noka vazhdon të deklaroj mosbindjen civile dhe ne duhet presim të shikojmë se çfarë nën kuptojnë me mosbindje civile. Dhe besoj që kjo nuk është lehtësitë terminologjie, por duhet të ketë një plan tjetër. Sa për protestën e sotën, besoj thash më shumë s'mund të arrijë një protest. Është protestë jo mosbindje civile, vet, tha zoti Noka dhe mbylla. Shoj edhe to aludimet tona nëse kaq mundën, kaq deshën, kaq arritën të bëjnë, tha që ishte një mesazh. Nëse ky është vetëm thjesht një mesazh, besoj që më mirë din ata që morën përsipër ta organizojnë. Ela e veçanta e kësaj proteste. Çfarë prodhoi? Po, në ndryshim me gjitha protestat e tjera, është që kjo protestë zhvillohet në kontekstin e pragut të fillimit të sezonit elektoral. Pa, sigurisht. Dhe dhe këtu do ndalemi, zoti Peka, tani nëse ja del, do të PD-ja që në vënd që të meret me fushat, të organizoj njerëzit për të bërë këtë mosbindjen civile apo protestat, se është një lodhje e madhe që i bëhet partis në këto momente. Tani, protestat tila nuk bëhen për dit, e fundit të bëhen në korik, por mënyra e të protesturit ka disa. Dhe ne nuk ka nevoj të shpikim sonte. Në manual, jo, dakor. Mekanizma, po po them, unë po të kthehem tek eksperienca, jo vetëm këtu, por edhe në rajon. Në 2017-ën, Luzim Basha, sezonin e protestave nisi me 18 shkurt në Mosgaboj, kur hapi qadrën. E majti deri në maj, kur u bë marveshja. Nuk ishte as blokim rrugësh, nuk ishte as protesta masive, kishte një qadrë në bulevard që
ndroheshin, njerëzit vinin me turne nga degë të ndryshme. Pa. Që quen në një qeveri teknike. Nuk quen aty ku ne kërkojmë që një qeveri teknike pa Edi Ramën kryeministër, por këtë do të diskutoj. Mm-hmm. Tjetra, kemi edhe një shembull tjetër, Maqedoninë, që protestat të tilla bën të mundur jo vetëm qurën e vendit në qeveri teknike për zhvillimin e zgjedhjeve, por edhe ndryshimin e kushtetutës dhe ligjit zgjedhor, e cili sanksionoi që për një afat të pacaktuar kohë, sa herë që të ketë zgjedhje, sezoni normal i zgjedhjeve, 100 ditë më përpara, caktohet një qeveri teknike, është kushtetutën e Maqedonisë. Tani, kërkesat e opozitës këtë radhë, ndryshë nga gjithë periudha 3 vjeçare, është që kjo protest nuk ka as kundër korrupsionit, as kundër trafikut drogës, as kundër krimit të organizuar. Mi pra, ka të përqendruar kërkesën pra te qeveria teknike, dakor. Madje as kundër kapjes së sistemit të drejtësisë. I ka te kaluar gjitha, dhe çfarë ndodh? Këtë tha dhe zoti Gjikia. Konvergjim në çfarë ndodh? Në çfarë ndodh? Ka një kërkesë kryesore. Janë te kaluar, këto do shkohet në një pikë që është qeveria teknike. Sa do t'i arrit tani? Po doja, po para se të shkojmë atje. Përpara se të bëhej kjo protest, jo më larg se sa mbrëm, parmbrëm, tjetër parmbrëm, kryetari i Partisë Demokratike e ka shprehur që është kushti pa negocueshëm që do shkohet në qeveri teknike. Ai ka thënë, edhe zyrtarët e Partisë Demokratike kanë thënë që protesta e sotshme është fillimi i një periudhe proteste, ne quajmë mosbindje civile për treguar që nuk do ketë dhunë. Por ama një gjë. Partia Demokratike ka marrë një vendim që Edi Rama do të ikë. E mirë është të ikë pa kosto. Pse? Sepse ajo çfarë po kërkon opozita nuk është asgjë tjetër, vetëm krimi, kush është kosto? Vetëm dhuna, rrëmuja, gjithçka tjetër. Sepse ajo çfarë po kërkon opozita është gjëja më civile në botë. Krimi një qeveri teknike, fundi çfarë synon qeveria teknike? E kemi të qartë se çfarë do të bëj pra, për të garantuar kushtet që para zgjedhjeve dakord. Garanton një barazi në zgjedhje. Tani gjëja e parë që garanton është që të mos shpërndahen para publike në fushat elektorale, siç ndodhi vitin që shkoi 300 milionë. E kemi të qartë. Tani sa do t'ja arrin nëpërmjet këtij aksioni? Thash edhe një herë. Se duhet të shkoj vetëm një moment. Partia Demokratike ka marrë një vendim. Zgjedhje pa qeveri teknike nuk ka. Tani, nëse Rama nuk e jep qeverinë teknike, çfarë ndodh? Ta them unë ty. Koston. Prit, mos i themi të gjitha gjërat. Koston e kësaj e përcakton Edi Rama, edhe koston individuale të vetën, edhe koston për partinë. Mi dëshojmë edhe ndërkombëtarët si do reagojnë. Të dëgjoj pak. Një sekond, dua të lidhem vetëm një moment me kolegun Gjensil Shkëmbi, i cili është nisur në Mosgaboj drejt Korçës, edhe ndodhet në makinë me një opozitar që është Ilir Vrenozi. Gjensil, mirëmbrëma. E hapëm rrugën, po shkojmë për në Korçë, po ndaluam për të bërë lidhje live me Euronews-in. Të dëgjoj, ju më dëgjoni? Po, të dëgjoj Gjensil, të dëgjoj shumë mirë. Tani, se e kam ndjekur gjatë gjithë ditës që ke qenë, e ke shoqëruar zotin Vrenozin. Jam me protestuesin e famshëm. Po pra. Me Vrenozin, jo në fakt e shoqërova vetëm një moment, jo gjithë ditën, por Vrenozi paka shumë u zhgënjye sot. Se u zhgënjye? Apo ja arrit qëllimit. Protesta. Mirëmbrëma Ila. Mirëmbrëma. Pse i zhgënjur? Pse i zhgënjur? Prisje diçka tjetër a? Çfarë? Po i zhgënjur. Dëgjoj, i zhgënjur. Tani unë i qëndroj gjithmonë asaj që kam thënë, kam kohë që e them që deputetët duhet hyrë në grevurie. Vetëm atëre mund të bëhet diçka. Në qoftë se deputetët hyrë në grevurie, duhet arrije diçka duke dëgjuar Brukseli e më dhe të thash, sepse në qo se unë ata në grevurie është gjë e madhe, kurse me protesta dhe me këto protesta Rama nuk do t'ja di. Sot unë isha ka ilë të thrisnja, nuk desha të thrisnja Rama ik, po do thrisnja Berisha zbrit. Ti doje që të zbriste Sali Berisha nga arresti në shtëpi? Më dëgjone, të dëgjone. Të dëgjone, të dëgjone, po. Pra ta fillon të dhe a i mos bindjen civile, duke thyër arrestin në shtëpi, po thua. Ka një shkëputje lidhja me Gjensilin, kur të lidhemi sërish regjia të më njoftoj. Dakor. Prisja, jo Rama ik, po prisja që zbriste Berisha edhe ta bënd të mos bindjen civile. Është i kërkes e shtuar e demokratëve, kjo e përsëritur, e shpesht,
Dhe po them masiviteti pjesëmarrës adres Berishën ka në Partinë Demokratike. Edhe bashkimi i elementeve pas asaj çfarë kaloi Partia Demokratike. Po këtu ka edhe një element tjetër të thoja, faktori politik ndërkombëtar ka ardhur duke afruar në Partinë Demokratike. Ka ardhur duke afruar? Duke afruar në Partinë Demokratike. Ku është? Në komunikime e kryesisht ajo europian, ka komunikime të Partisë Demokratike me këtë faktor, por nuk do veçoja edhe ato amerikan, që së shpejti ne mund të befasohemi nga zhvillimet e tyre. Ka dy gjëra. Amerikanët dhe europianët e din lidhjen e kësaj qeverie me krimin dhe mafian. Unë nuk them korrupsioni. Kur shoh komisione që krijohen për luftuar korrupsionin ndërkohë që ne na qeverisë mafia, kjo është një shaka e rëndë penale. Nëpërmjet dosjeve që thean, nëpërmjet partneritetit që kanë amerikanët dhe europianët me strukturën e posaçme. Kujtojmë këtu që vetëm 3-4 ditë më herët Dea hapi zyrën, ai nuk e ka hapur për turizëm kokainë. Hapja e një zyre të kësaj natyre në një qytet, në një vend të vogël si Shqipëria, tregon alarmin dhe shqetësimin që ka për shkak të rritjes së kriminalitetit. Dakor, dhe këtë kemi diskutuar ne kur kemi folur për krimin edhe. Ndodh me këtë. Por miliarda euro prodhon kjo histori. Dhe këto miliarda euro ku përdoren? Mi pra tani si mund ta arrij PD-ja kërkesën që ka qeverisë teknike me këtë aksion që ka ndërmarrë? Duke qenë se ata e njohin qeverisën se çfarë ka. Se nuk pyet, jo e di, jo më kot u lidha me Xhensilin dhe me zotin Vrenozi për të kuptuar edhe çfarë mendon një protestues. Vetëm pak ditë më parë Partia Demokratike u rikthye. Nuk i ndodh gjëra më me protesta. Në PPE me drejta të plota. Është një akt tjetër politik. Ishte Bylumbashi me vokshin. Akt tjetër politik. Ata e njohin pra lidhjen. Shohin, duan stabilokraci të huajt, të qef kanë. Ja reha s'ka gjë se është një autokrat, një diktator që i qeveris, që i nërështrojnë, që i dhonon ata, sa ku ata rrinë urt, për ne janë regu. Ose, Partia Demokratike, që unë theme ka detyrim, të arris tempin e protestës, të radikalizimit të mosbindjes, sepse instrumentet demokratike në zgjësuar, përsa koti ke zgjësuar zgjedit, ke zgjësuar drejtsin, ke inkriminuar policin, prokurorin, gjyqësorin, atëherë, demokracia këtu nuk ka koltuk ku të ulet. Dhe duke parë dhe reagimin e njerëzve, bashkë me DNA-n e tyre, tashmë të pambuluar për sa kohë dhe mediat e tyre, nuk ka marrë asnjëherë vëmendje live nga media globale Tirana, sa që ka marrë sot dhe sa që do të marrë në rritje në vazhdim. Dhe kjo çmoi se edhe vetë ata, për të ruajtur vetë veten, sa më tepër ndërkombëtarët që qëndrojnë afër Edi Ramës, do denigrojnë vetë veten. Sepse po i qëndrojnë afër i njeriu të tij. Ne do ta presim se çfarë reagimi do të kenë ndërkombëtarët, po nëse reagojnë njësoj si me djegjen e karikeve në parlament pas. Erla, edhe një fjalë. Çfarë do të thoshte kjo për PD dhe opozitën? Edhe diçka, tjetër, Erla. Ndërkombëtarët e dinë shumë më mirë se sa unë edhe ne këtu. Hapja e aplikacioneve të kriptuara ska deri tani ka krijuar një trazir të madh në fushën politike, edhe në qeverisje. Sjellja e materialeve të enkrës është 10 herë më e rëndë. Nuk do kesh fare nevojë për protestë, nëse shqiptarët njihen dhe mësojnë çfarë badërdish dhe katrahurësh kanë bërë pushtetarët tan. Dhe kjo tashmë është çështje dosjesh, nuk është tash e them. Është e zbardhur. Dhe do plasi? Thuat. Ajo ka ardhur. Është aty. Spaku i kapur nga qeveria që thotë PD-ja se tani. Erla, Rama mund të përgjigjet bëj marrëveshje pikrisht për këtë arsye. Marrëveshje me kë? Me opozitën? Me ata në matancë. Një sekond, ta përfundoj fjalën Xhensilit se e kam lidhjen sërish edhe pastaj kthehem prapë tek ju. Xhensil. Shumë dis. Nuk ka problem. Gjëra që ndodhin. Problem teknik. Në fakt, gjatë gjithë kohës kam qenë duke diskutuar me Vrenozin teksa po shkojmë dhe gjithë fjala e tij ka qenë që ja vlejti sepse vjen gjithmonë në protest, por nuk e dini nëse do vi më apo jo, apo do vi gjithmonë në protesta. Të PD-s flas gjithmonë. Ela. Po. Më dëgjon? Po, të dëgjoj, të dëgjoj. Shiko, se dëgjoj që do vënë këta të Saliut, protesta, thelbi është këtu që nuk është puna është që duhet të ndëgjësojnë të gjithë që Rama po na shpi në diktaturë, që do të thotë që ne, unë nuk vete asë për Saliun, asë për Metën, asë për një, unë vete sepse Shqipëria është në rezik vërtet të madhë, sincerisht, do më dhenë, si pas shenjave dhe në qosa ju me dhe 4 vitë, Shqipëria do më është totalisht në diktaturë. Dhe këte, dhe prandaj duhet që mos bindja civile duhet më shumë të ka përzej militantizmin. Do më dhe në vetëm me militantët nuk mund të bëshdot mos bindja civile. Ti sot e pejtë që ta ka përcente. Për mua sot duheshe për mua sot duheshe qëndrimi
24 orë ose 24 orë dhe mbështetja nga populli i Tiranës në qoftë se do ishte mosmbindje civile 100% e vërtet. Vetëm kështu mund të trembet Rama. Po sot ishte, kishte popull aty, kishte pikërisht të mosmbindje civile. Popull kishte, ore popull kishte, po ka popull dhe popull, që do të thotë që ka popull që mund të mbushën dhe 2-3 bulevard, që mund ka popull 30.000, ka popull dhe 100.000, ka popull që të ri edhe 2 ditë aty. Vrenos, në qoftë se nesër Flamur nuk ka thotë, hajde një përsëri nesër në protestë, do vish? Unë jam i sëmurë më dhe mezi, unë jam 53 vitë, unë s'jam adoleshen, nuk është puna në puna eshte, e thash edhe njërë. Vetëm në këtë lojë mënyre, të ashtë ore ti do vesh, thotë, po, unë jam i djathë, për, dhe përgjishim gjithmonë, do vete në protestë, mua beti është qarë fitojmë nga protesta. Sot fituam që? Po qarë fituam? Qarë fituam? Çfarë prisje sot ti? Po çfarë fituam? Ne është për ta kuptuar, ose është qëndrimi i një qytetari që ka protestuar. Dhe kishte një lloj pritshmërie, po, me sa kuptoj. Po e la të thash çfarë prisnia sot. Sot prisnia një qëndrueshmëri 24 orë të rinë më. Ti doje më të gjatë protestën, jo vetëm deri në 10, jo të mbyllej kaq herë. Ti doje qëndrueshmëri edhe vendosmëri për të qëndruar aty. E kuptova. Mirë, se ka prap një shkëputje. Hila, nuk ka probleme qëndrimin e tij Vrenozi si protestues e dhas, se çfarë priste. A mund t'ia dali PD-ja me këto aksione edhe nëse i vazhdon? Për ta shkundur Ramën që të pranoj apo duhet diçka pranoj qeverinë teknike, kërkesën kryesore të saj, apo duhet diçka për te Ramën, ndoshta ndërkombëtarët që ta bindin. Shikoj, qeveri teknike është e kotë që e kërkojnë se s'kan për ta marrë. Zëlla marrin kur? Jo, nuk e marrin. Qeverinë teknike, për vetë faktin se kjo presupozon futjen e PD-s në qeveri dhe kanë një stek, është Sali Berisha person non grata aty. Kjo është arsyeja që nuk kanë për ta marrë qeverinë teknike. Jo, mund të ketë të tjerë atje që futen në qeveri, se Berisha është në rreth. Gjithashtu është edhe ana teknike, për shembull shembulli që përmendi Avaniri për Maqedoninë, ku 3 muaj përpara merrin qeveri teknike, kërkon bërjen edhe struktura e tjera të komisioneve, kush do t'i numëroj, kush do t'i bëj. Nuk e di, po besoj që Maqedonia e ka o me mësusit o me gjykatësit numrin me votës. Nuk e ka me komisione partijake, si që kemi neve, se në momentin që komisionet e numrimit janë komisione partijake, vlerësohet dhe qeveria teknike. Për sa i vërket pasaj strategjisë për ta vazhduar, unë mendoj që pambarësisht asaj që thonë Zoti Çollaku dhe Avaniri, për sa i përket gjendjes, unë nuk mendoj që të huajt e shohin me një sy kaq katastrofik gjendje në Shqipëri. Sepse në qoftë se kapim me drogën, qeveria e Spanjës duhet kishte rënë 20 herë se 80% e hashashit në Europë futet nga Spanja. Në qoftë se dhe këtu nuk ka një implikim të qeverisë, po ka qenë një ministër rendi, si Semir Tahiri. Ka qenë një, kanë qenë më shumë. Kanë qenë dy ministrat brendshëm. Për Sajmir Tahir, ka ju dënua dhe u dënua ka dhe ministrat të tjirë, a ju gjopë të themun, ka... Dërsa, Fatmir Gjata nuk ku dënua për të punë. Janë 12 ministrat për ndërën SPAK, kurse të këta tjirë që presin... Për mimbra se ankoj një Shqipëse meret vetëm me neve, nuk po ankoj pëse nuk për në përbalë me drejtsinë, se ka e 4 vjetë që janë aty. Ka një shkallë, se base i doni që të gjithë të jenë në burg, po ka edhe një shkallë, vetimi, Kurse, të kjo që themon... Base keni qef e di Ramën në burgë. Afatët, po më të burgë do shkojë, sepse i ka bërë... Pa tjede, pa tjede. Por, kjo që themon, janë ministrat të trafiku i drogës, nuk janë ata spaqatorës i shtuat në Spanjë. Unë ledzova, jonë lërë të sot, një pronuncim të zotit Manjani, i cili nuk mund të akuzosh si të majtë ose si një lidë Ramës, që thoshte që gjithë këto përgjimet në rëmjet s'ka jetë të si e ka kjo, nuk ka nas një vlerë juridike. Nuk lejnë marë. Ty është qështë e interpretimi... Si avokat pra e ka thënë. Po pra, si avokat e ka thënë, pra si jurist e ka thënë. A e ka thënë një element, që ajo që farë diskutot, edhe është diskutur edhe në shtetet tjera, në Francë... Mirë, dakor, se kjo është debat që përfshin... Është debat tjetër. E provës.
Nuk është indicie për shkak të policisë, nuk janë indicien, kanë janë në standard. Duhet të lidhur bashkë, mos dalim nga protesta, vetëm pas të protestave. Te protesta duhet të rrimë, se ko për ta bërë këtë bisedën për përgjimet Skaja Kroçat ke nuk e përdor dot. Janë me emra, me emra. Ne po them si prov nuk e përdor dot. Janë me emra konkret gjykata kushtetuese që do vendosë. Janë me emra ministra duke folur me mafiozët dhe duke biseduar. Të lutem këto përgjigje. Të lutem Hila, e çfarë them unë? Do të bindesh kur dalim publikisht. Hila, do bindesh kur dalim publikisht. Ajo po them unë, që ministra, deputet, zyrtar, të lutem, ta mbaroj. Të lutem. Të lutem se nuk është e dëmshme kjo gjë që them. Shërben edhe ty. Se edhe gaz bardhi për mundin të 2023-shit, po që ishte mbyllur 2023. Jo, nuk ka gënjur gaz bardhi. Atëherë, ajo që po them. Janë me emra këto që po të tregoj. Ministra, drejtori policie, prokuror, gjyqtar, deputet, duke biseduar me bandit, duke marrë vendime dhe kanë ndodhur gjërat. Janë me emra dhe mbi emra, pra nuk janë thashë theme. I provo prokuroria, i qon i bën prova, i qon gjyqtarë të sërish. Ti po e thua që nëse plas kjo dosje, janë me pseudonime, ajo ka plasur ta bëjnë me zor. Marrin me mbretin Zog, ajo ka plasur. Po mos është mbreti Zog, janë me emra mbi emra të tjerë ata. Ajo vjen me mbretin Zog, po Manjani ajo ka burdhë, nuk hy. Manjani nuk hy. Ajo që do të bëjë është çështje qeverie. Çështje teknike juridike, po patjetër tek prova. Po me ato do të dënoshave, jo me vllafë. Do shkojnë te prova dhe këta të tjerë. Nuk po themi ti dënojnë pa prova. Por hajde ti shohim edhe gjendet prova dhe provat janë aty. Po presim dosjen të plasin që sigurt të presim që të rizohet. Natyrisht të provohet, gjykata provohet. Tek themi ke protesta. Tek themi te protesta, po se ko për të diskutuar për përgjimet ska e Kroçat do kemi mjaftuar. Nëse ju kujtohet në protestat e Partisë Demokratike të 2019-s kur u largu nga parlamenti dhe bojkotuam zgjedhjet lokale, e gjithë Partia Socialiste dhe gjithë qeveria ishin dorëzuar. E vetëm person që ishte i qetë, që nuk do ndodhte asgjë, ishte Edi Rama. Po të flisje me gjithë ishin dorëzuar, Rama, qeveria nuk ka, do vinë këta. Vetëm Edi Rama ishte i qetë. Sot është e kundërta. Po të shkosh ke Partia Socialiste në qeveri. S'është i qetë Rama, kurse të tjerët... Të tjerë të gjithë mendojnë që e kanë fush me lule, e kanë të fituar, i vetëm person që nuk është i qetë, është Edi Rama. Dhe dalim dhe një arsye, dhe ku e shef ti këtë mungesën e qetësisë së Ramës? Një arsye, të them, ose ka edhe gjëra që janë në tavolinë. Po zhvillohen, nuk janë në publike. Dhe një nga arsyet është të dosjet e Spaku që po flasim. Sepse pa u futur në debatin juridik, ajo çfarë ti përmend, unë po flas edhe unë si avokat, edhe unë si Manjani jam. Çështja e debatit që shtrohet, debati ligjor, është që këto përgjime që kanë ardhur nga andej, a mund të konsiderohen si provë e pa kontestueshme? Kjo po është debat në të gjitha shtetet. Më ikë edhe ti nga protesta, jo, një sekond, një sekond. Tani, në këto dosje ka mrekullira. Në këto dosje ka mrekullira në kuptimin e keq, bëhet. Sigurisht. Tani, më çudira më mirë. Çudira. Tani, mashallah. Me sa di un, nga 19 gjyqtarë e prokurorë të Spakut, 17 i kanë dosje duke bërë pazare. 17 në dosje duke bërë pazare. Për rrogë gjyqtarë bashkë. Fakti këtë apo? Tani, ato dosje nuk janë vetëm shumë se 90%. Ato dosje kanë dalë nga Spaku, nuk janë vetëm Spak, janë edhe ndurt. Edhe ndurt e tjera, më dëgjoj tash. Okej. E dyta. Ju e dini shumë mirë që Spaku ka rihap një çështje, që është çështja e Xhibrakës, për një person të pa identifikuar, i cili është akuzuar që është vllai kryeministrit. Kombinoje këtë me ardhin e DEA-s në Tiranë këtu dhe kombinoje edhe me faktin që vllai kryeministit është në shtetas Amerikan. Dhe ti po i përmend gjitha këto për të thënë që Rama është i trëmbur. Prandaj është i trëmbur Rama. Pra nuk i po e trëmb opozita me protesta, por po e trëmbin më shumë këto dosjet. Jo, më përshkojmë bashkë këto. Shkojmë bashkë. Në 12 vjet të qeverisës së Edi Ramës, 11 vjet e capo bën. Si vjet është hera e parë që media serioze ndërkombëtare bëjnë emisione, jo thjesht një lajm, po bëjnë emisione të dedikuara lidhjeve, jo vetëm të bandave me qeverisin, por edhe të Edi Ramës dhe njëzve ti me bandat e drogës. Dhe qëfar ndodhë? E keni parë ju që Ramës kur delë opozita dhe fletë për trafiku, droga, trafiku, nuk i plasë fare? E keni parë reagimin që bërë jaj edhe me media Gjermane, por edhe me Rai 3? Okay. Pse? Ta themun ty sepse. Për ta përmbyllur, pa. Sepse? Edi Rama ka arritur që të krijojë një ombrell në opinionin publik, por edhe politik jashtë, që është lideri që i duhet Shqipërisë. Dhe dalja e këtyre, informacioneve dhe fakteve, çfarë bën? Ja çan atë guask
dhe nga aset, po themi, i faktorëve të ndryshme. Mirë, Peka, meqense ti thua, meqense ti thua që këto dosje kanë dalë, janë në disa duar, pse nuk i shfrytëzon opozita për të ndezur revoltën e qytetarëve ti përdori këto? Ke Filip përpara RD-s, stacionit televiziv, ma ka nisur një emigrant nga Gjermania, stacioni televiziv shtetëror gjerman ka bërë një emision të mrekullueshëm për Shqipërinë. Do kesh një mrekullueshëm për ZDF-n këtë ditë. E ke, jo po tani sliu, tani sot për ZDF-n. Ta tregoj edhe këtë ZDF-n. Ndërsa gazeta të tjera, Bildi e ka bërë një fasi gazet Bulevardi apo jo? E bën edhe shkakuar presidenti dhe ministri. E bën gazetën Bulevardit. Ke edhe çështjen Katerina Blum që ka bërë ky Spiegeli. Për skandalin serioz. Po pra, që është bërë edhe çështje pastaj pse për fushat shpifjes. Unë nuk mund duam gazeta të hore se ne jemi vetë këtu, pse të shkojmë të duhet. Pra, ne jemi këtu. Patjetër që jemi këtu. Jemi ne këtu. Patjetër që ka trafik. Filip Koldea. Ç'të kujton se ka trafik, më ka trafik që shkemi të. Po pse ka pasur trafik më përpara? Ka pasur. Ky trafik në 2013 do të ketë. Po mos ka pasur do të ketë si sot. Pastaj mos e moho që sa si herë si sot ato kokainë janë kapur këto kombinime. Jo, lart qoftë. 650 kile. Keni kapur ndonjëherë 650 kile? Sa ka kaluar? Po dy sa kanë kaluar, këtë nuk e di. Si ta lëvë? Po 250 kg. 10% thon vetë ata. Këtu brenda po themi, janë kapur 650 kg një herë në kohën e pamë. Filip Koldea. 250 kg. Filip Koldea. Ata janë kësaj mund të flasë, luftë flak. Vetëm pak të protesta, ju lutem. Po kjo është protesta pra. Filip Koldea. S'është se ne s'dim, nuk i kemi këtë informacione. Është njëri i lidhur me kartelin meksikan të drogës Sinaloa dhe shqiptar zyrtar i kryeministit. Si çka kërkon e tjetër? Si më formulën e kartelit i kokainës shqiptar i kryeministit dhe s'ka gjogë? Mblidhi pjesëzat e debatit sotshëm dhe ke formulën e reagimit të opozitës. 1. Tani, protesta e sotshme. Po. 2. Ajo që tha zoti Vrenozi. Tani zoti Vrenozi tha diçka, dua ta diskutoj edhe me mentorin. Greves uris deputetëve të Partisë Demokratike. Po pra, a duhet sakrifikojnë ato? Çadra skenar tjetër, hapja e nxjerrja bërje publike që ti shohë opinioni publik se çfarë kanë këto dosje. Të gjitha ato shkojnë në mbledhjen bashkë. Pra ti thua që janë okay, pra ti thua që janë skenar, edhe greva e uris së deputetëve është dhe kjo në skenar. 101 mënyrë të thash. Është vetëm fillimi, unë isha më së qartë. Jo, sepse, jo, zoti Peka, më fal, kishte një skenar që deputetët të futeshin në grevë edhe në parlamentin e Shqipërisë, por thanë, me sa informacion pata unë, thanë që na duhet jemi në terren dhe s'futemi dot në grevuri. Erla, kjo është për llogaritje politike që bëhet. Kush është mekanizmi për të rritur presionin maksimal për të arritur një objektiv që është kreti qartë, edhe është objektiv kreti ligjshëm. Krimin e një qeverie teknike që do të marrë përsipër të bëjë zgjedhje të lirë dhe të ndeshme. Okay. Kaq është kjo. Dhe mekanizma që përdoren është mekanizma që përdoren 6 muaj përpara ti nuk ndron dot kodin po erdhi, po mbas varet kur janë ti se ndron dot kod, apo jo? Si? 6 muaj përpara. Ti nuk e ndron dot kodin. Me marrveshje ndron gjithçka. Po erdhi. E bën e ndryshoi Basha me me qeveri teknike ndoshta keni një perceptim gabuar se me qeveri teknike ju herën e parë nën kuptuat bashkëqeverisje. Jo, është ndryshe. Jo, ashtu ishte qeveria e ajo është marrëveshje që bëri Basha po protesta nuk u bë për atë. Ai ishte qeveri, ishte çdo gjë Bashës ndan ministri, ndan drejtori. Quajti mrekullit madh atë. Qeveria teknike sipas modelit Maqedonas është një qeveri jashtë partijake, që ka vetëm një mision, menaxhimin e zgjedhjeve, nuk ka drejtë bëj investime, nuk menaxhon buxhete, nuk bën tendera, nuk bën asgjë për gjëje. Pikërisht, pra. Po pra. Por ajo qeveria që ju flisni apo thoni që ka qenë qeveri teknike, ka qenë teknike. Ajo ka qenë bashkëqeverisje. Ajo ishte, ta them më tash. Stafi, elementet, drejtorinë, OSHT-n e tij. Jam të mersisht i partnerëve. Avenir, që të mos sqarosh të dyve për i herë. E pare punës, qeveri teknike, thash, ishtë ajo steka e Nongratës të Berishës. E dyta, nuk në Shqipëri meret si tërheqe, si dorëzim pushteti. Dhe kjo është arsyeja dytë se s'ka për ta bërë Rama. Shiko, a është problemi Ramës, nuk është problemi jënë? Po, nuk pikërisht ka problemi. Ska dëshirë, ska për të bërë ndryshme. Po ta harroj Rama se mund të bëjë zhjede si dojë vetë. Kjo varet, varet se si do shkoni deri nga majë. A do shkojnë për plasit të shumë? Varet se si do shkoni deri nga majë. A duhet ta fillon të jo, fa të shka për nëzi që nuk është nuk e artikulojnë, po e shofë tani në rrjet edhe nga demokratët tjerë. A duhet ta fillon të ta bënd edhe Sali Berisha mos bindjen civile basirë dhe të zilte nga shtëpia. Kur vinë të ndërkombëtarë, jo, po e shoh që po artikulojnë shumë demokratë. Kur vinë të ndërkombëtarë ka diçka të rëndësishme. Në gjyq në Belgjik, që
kjo është ndosje, pjesërisht është thënë, thuhet, një ministër shqiptar ka marrë një nga i bandë kriminale, unë di emrin e ministrit dhe të bandës, në vlerë 400.000 euro. Ku ka dalë kjo? Është pjesë e kësaj dosjes që thuhet? Në procesin belgjik, është pjesë e një dosje ku janë të panderë 40 shtetas kolumbian dhe shqiptar për trafik kokaine. 400.000 euro. Kjo është kjo. 400.000 ju duken pak hidhës. Po janë mësuar, janë mësuar me shifra të tjera këta. Jo. Erda, kjo është zyrtare ndosje 400.000 euro një. Përveç kësaj. Përveq kësaj. Emri kush është me qënë se qënë kanë? Po do të nëzirë letrën dhe... Sa kishtë e ministrë? Të them edhe emrën dhe do të gjurë të rezonë. Jo, sa kishtë e ministrë? Vazhdojnë tjetë. Atëhere, përveq kësaj. Përveq kësaj. Përveq kësaj. Po? Katër zyrtarë lartë, kam qëftë ju them ministra, po për momentin me duhet shkresa shëqëruse, kanë uthuar me avion charter në Aruba për të bërë pazar me trafikantë të drogës dhe janë filmuar. Në Aruba? Në Aruba, zotërimi i Hollandës. Bëhet pazar në Aruba? Po, është filmuar. Jeni akoma në fushë në fashë të dhe, zotërimi i nderuar, këta e në përdose zyrtare, prokuroria e posaçme bën mirë mos t'i zjej, mos t'i vloj, tu a thos shqiptarve dhe zotërinjve dhe këta njerëz. Spaku po i mban peng këto dosje. Ata janë atje dhe këta kanë komunikime. Po, me pas mua më duhet me pas një qeveri kaq shumë të korruptuar, po, jo të korruptuar, kriminalizuar. Kriminalizuar. Po. Dhe me qen kaq shumë vështirë për ta rrëzuar. Unë besoj që është vështirë për të rrëzuar. Ë në një sistem ku me gjithë handikapet e veta, me gjithë problemet e veta, të paktën votohet, qeveri të tilla mentor nuk është kaq e pamundur. Po më thonë që dhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha ndodhet në spitalin e traumës për të parë gjendjen e policisë. Nëse nuk ka mundësi të lajë përgjigje, ju nuk më njoftoni pak. Atëherë ta ndjekim pak ministrin e Brendshëm se ndodhet në spitalin e traumës. Hila. Pam disa pamje ku punonjës policie u përfshin në flak. Menaxhimi i tubimit ishte në proporcion me ligjin. E gjithë policia e shtetit u detyrua të mbrapsi turmën e dhunshme e cila ishte e motivuar politikisht. Punonjësit e policisë të dëmtuar fatmirësisht kanë dëmtime të lehta. Disa prej tyre kanë lënë spitalin dhe janë drejtuar drejt banesës. Tre punonjës policie janë akoma në observimin e mjekëve. Menaxhimi i tubimit ka qenë në përputhje plot me ligjin dhe dëshiroj të falenderoj punonjësit e policisë për punën, për përkushtimin dhe durimin e tyre. Dëshiroj të theksoj, asnjë nga tubuesit dhe asnjë nga qytetarët nuk është lënduar dhe dëmtuar sot, përveç punojnësve të policisë. Faleminderit. Sa është numri efektivëve të lënduar në total? Sikur se jo përmenda, numri i punojnësve të policisë të dëmtuar është 10 punojnës policie. Sa persona ka shoqëruar deri më tani policia e shtetit? Dhe duke qenë se ju folët për një përgjigje proporcionale, paktën në momentin kur ishim para Parlamentit të Shqipërisë, protestuesit nuk ishin mbërritur akoma para vetëm hapësirës para parlamentit, ndërkohë që policia e shtetit u përgjigj me gaz lëçedhës duke i shpërndar pa arriturën. U sulmuan institucione kushtetuese të shtetit shqiptar. Sikur se ju e pat, një nga një janë sulmuar pothuajse të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, përfshirë këtu dhe Partinë Socialiste. Ky sulm i detyruar ka bërë që policia e shtetit të përgjigjet dhe të smbrapsi turmën duke përdorur dhe gazin lotësielës. Përgjigja e policisë së shtetit është në konformitet dhe në proporcionalitet me ligjin. Zoti ministër, zoti ne keni raportime edhe për qytetarët që protestues të plagosur. Në evidencat e policisë nuk janë ende qytetarët të plagosur. Aktualisht nuk kemi informacion nga qytetarët të cilët janë plagosur. Dëshiroj të theksoj që shërbimet e policisë kriminale janë duke evidentuar çdo zjarrvënie të qëllimshme, çdo objekt të prishur dhe çdo prishje të rendit dhe qetësisë publike, duke mbledhur çdo material të cilin do ta referojnë në prokurori. Sa shoqëra ka deri më tani? Aktualisht nuk i kam këto numra, do t'ju bëj me dije nëpërmjet deklaratës së policisë
për disa minuta në lidhur me shoqërimet që do të kryen dhe janë kryer gjatë kësaj proteste. Zoti ministri, një pyetje të fundit, sa i takon në themi asaj përgjigje që ka dhënë zoti Flamuroka që do kemi së shpejti një tjetër protestë, një tjetër revolucion. Çka do të bëjë më mirë policia në raport me protestën e rradhës? Pra, a mund ka pasur disa pika ku policia ndoshta mund të kishte ndërhyrë më shpejt apo mund ndoshta nuk kishte vepruar diçka ndryshe? Si do të jetë menaxhimi i protestën e rradhës? Protesta e motivuar politikisht është një drejt për tubim. Të drejtën për tubim policia e shtetit e ka garantuar. Në vijim të protestave të radhës, policia e shtetit do tjetë në kryet të detyres dhe në lartësinë e saj për të përbaluar gjdo protest për saj përket dhunës ekstreme që mund shkaktohet. Zoti Hoxha, ju tha që policia ka vepruar konform ligjit. Po ndërhyra tek parlamenti, po protestuesi sot se nuk kishin arritur të gjithë dhe policia veproi e para, mund të konsiderohet konform ligjit? Protesta ishte e dhunshme dhe në rastet kur punonjësit e policisë përfshihen në flak, ku protestues të dhunshëm hedhin molotov mbi punonjësit e policisë, përgjigja e policisë do të jetë shumë e rreptë në proporcion me sulmin. Faleminderit. Do kemi reagim më të ashpër policisë në protestat e ardhshme? Nuk thash do të kemi reagim më të ashpër. Policia e shtetit sot ishte në standardet e një policie europiane, megjithse kjo protest konsiderohet e dhunshme. Faleminderit. Tani, okej, okay, pas pak do lidhemi edhe me Sara Demushin, e cila ndodhet te drejtoria e policisë së Tiranës. Kjo ishte një ndërdalje e rralla, mund të themi, ose dalja mbas edhe e para e ministrit të brendshëm që mbas marrjes së detyrës, jo, më bëri përshtypje diçka dhe me ju, me Pekën, se ka qenë dhe zonës ministri i brendshëm. Sjellja e policisë do jetë në proporcion me sulmin. Protesta e sotshme konsiderohet e dhunshme, thaj. Zotria, zotria është i proceduar penalisht me kallëzimin K01 në 2024. Për këtë që deklaroj. Proteste dhunshme? Në fakt, a edhe për nga nivellet, për nga gjitha, nuk e vlen ti përgjigjesh. Sepse si gjithë tjerët, edhe ky është emëruar ministri i brendshëm duke qenë i kallëzuar penalisht. Në SPAK. Në SPAK. Mirë. Ai është një ish zyrtar i policisë i rëndomt, ka qenë atko, pastaj ka qenë kaloj... në PD zyrtar. Pastaj kaloi në funksione politike, ka qenë edhe drejtori aty ku kishte lek. Ka qenë kur ka lek. I ndërtimit aty ka dhe gallëzim për lidhje një qok të një bande. Edhe është i akuzuar për lidhje me bandat kriminale. Po çfarë do të thuash me këtë? Dhe një gjë do ta kemi qartë, që Partia Demokratike dhe protestuesit e Partisë Demokratike protestën e kanë nga ndaj atij ndaj policëve. Dhe policët e thjesht, për cilët edhe nga eksperienca që kanë pas me ta, janë pjesa më mirë e shoqërisë, janë përballë me 30 vite me okay. Të gjitha këto llojet. Edhe ata janë qytetarë, si ne, që kanë edhe ata problematikat edhe me migracionin e fëmijëve tyre, edhe me mos shkollimin e tyre, edhe me rritjen e çmimeve, gjitha problematikat, edhe me rrobën edhe me gjitha. Tani, sonte, vetëm proporcionale nuk ishte. Sjellja nuk ishte proporcionale. Reagimi i policisë ishte përtej proporcionale, sepse sulmi të tani të mbetemi pak këtu, duke qenë se ju keni qenë zonë ministri i brendshëm. Ministrin e brendshëm. Duke parë të pak në rastin e përdorimit të gazit lociellës para bashkisë. Aty kishte një, nëse duar si otoj tani me profesionalizmin e policisë. Po, policia hodhi gazit lociellës pa patur vetë asë një maskë dhe, po, për hirë të vërtetës, më të dëmtuar ishin policës, sepse protestuesit kishin mundësi për të larguar, ndërsa policët nuk mund të largoheshin. Vetëm ajo nuk është. Dhe ishin ata që e paguan më shumë. Vetëm ai tha me profesionalizëm. Ai tha me profesionalizëm. Aty vetëm profesionalizëm nuk pat. Okej. Dhe aty e para dhe e dyta, ai tha nuk ka të lënduar civil, ndërkohë që ka në rrjet e ke foto të vajzës 10 vjeçare e lënduar nga gazet. Në raport me përdorimin e gazit lociellës, ka një protokoll kur dhe në çfarë rrethana është policia përdor gazin. Kam parasysh këtu historinë e Leshit që e përdorte në vend të parfumit. A
Ka protokol. Policia duhet të ketë konsumuar më parë kundër veprimin fizik etj. Gazi lëtësielës përdoret vetëm kur forca policore mundet fizikisht nga protestusit. Pra, për të shmangur mundjen e policisë, pra çarjen e garës apo futjen në institucion, atëherë përdoret gazi lëtësielës. Dhe në këtë rast janë gjykimin tënd. Po, dhe në këtë rast është përdorur në tejkalim. Në këtë rast janë forca speciale që janë pajisur me kundërgaz, të cilët përdorin gazi lëtësielës për të larguar ata të tjerët. Dhe në këtë rast është përdorur. Në rastin konkret nuk ka pas asnjë përpjekje, as për të futur në kryeministri, as për të futur në bashki, as për të futur në dhe as për të djegur. Janë hedhë. Jo se i kemi parë disa policë. Shumica kanë gjetur. Një prej tyre ishte pikërisht Klevis Balliu që po e shuante, një policë që mori flak përpara kryeministrisë. Tani nuk është dhunë kjo e sotshme. Ti nuk e quan dhunë. Nuk është dhunë kjo e sotshme, dhunë. Tash e mos ti futi në histori, ka dhunë. Çfarë do quajë dhunë? Çfarë do duhet ndodhte që të ishte dhunë? 21 janari, ajo që nxori policinë jashtë loje. Ajo është 21 janari kishte viktima pastaj. Ajo është pjesa e dhunës. Viktimat dalin me këto viktimat, po flasim për dhunën ndaj policisë. Dhunën ndaj policisë, dhunë është 21 janari. Edhe aty policia ishte pa përgatitur sepse hodhi gaz lëtësielës pa pas maska si sonte. Por sonde nuk ishte të dhunë që i nëzirte. Atëherë, kam një lidhje direkte Ardit Hoxhën nga selia e PD-s. Duhet jetë me një nga deputetët e Partisë Demokratike. Nuk di nëse është me zotin Aslan Dogjani. Ardit, Avenir. Erla, të përshëndes. Të përshëndes, Ardit, sërish. Në fakt, situata këtu në Partinë Demokratike është të qetësuar tashmë. Shumica e drejtuesve dhe deputetëve janë larguar, është vetëm një pjesë e vogël e tyre, kupola drejtuese, po themi, kryesia e vogël e Partisë Demokratike që ndodhet ende në selin në katin e dytë dhe gjithashtu një pjesë e deputetëve. Unë kam pranuar në fakt deputetin e Partisë Demokratike zotin Aslan Dogjani, të cilin e pam në disa momente duke u përplasur dhe me rol protagonist në momentet kritike si tek kryeministria, tek bashkia, por pak edhe në paset e parlamenti. Pam protagonist, po pam edhe që ishe nga deputetet që po themi e psovem shumë nga gazi lëtësielës. Qëfar prodhoi kjo protest për opozitën sot? Në radhë parë unë du të falenderoj gjithë qytetarët shqiptarë Tiranës, por gjithë Shqipërisë të cilët morën pjesë në këtë protest madhështore. Ishte një protest e cila të regoj që shumica jemi ne dhe nuk është e dirama me ato banditët e ti të cilët i përdori dhe sot duke hedh gaz, helmus, lotësjelës ndaj qytetarve. Kjo proteste ka realizuar qëllimin edhe për faktin që jo vetëm nga pjesëmarrja, por edhe të regoj që qytetarët kanë plotësisht të drejtë dhe reaguan për këtë keqeverisje, reaguan sepse Shqipëria tashmë është kthyer si në diktaturë, pra vendi është kthyer në diktaturë, njerëzit kanë frikë të flasin, njerëzit kanë frikë të reagojnë dhe pikrisht për këtë janë larguar rreth 1 milion e gjysmë shqiptarë dhe ky njeri i cili i ka detyruar, pra flas për kryeministin, ka detyruar shqiptarët të largohen nga Shqipëria dhe po e popullon me të huaj. Pra ne përveç se i ka larguar këta shqiptarë, edhe këta që janë këtu, edhe administrata, një pjesë e mirë administratës, por edhe ne që jemi këtu, flasim për një regjim, për një diktaturë, për një propagandë që kjo qeveri e bën për ditë dhe të rëgoj edhe sot, pra që nuk i do shqiptarët. Të rëgoj edhe sot që i shkel me kam shqiptarët. Vetë dhuna e përdorur ndaj protestuesve, të cilët e pamë se si policia, si domos tek parlamenti, pa u afru fare, hodhi gaz helmus ndaj qytetarëve, të rëgoj që ky njeri i intereson vetëm majtja e pushtetit me dhunë dhe mbyllja gojës opozitës, por nuk ka asnjë lloj mundësie të jam mbyllur gojën qytetarëve shqiptarë. Si vjen skenari, Ardit, nëse mund ta pyesësh zotin Dogjani. Shqiptarët kanë rrezuar si vjen, kanë arritur, meqense janë mbledhur në PD, nëse kanë arritur të konkretizojnë diçka. Ne e njohim se kush është dhe të garantoj që shumë shpejt do t'ja tregojnë venin. Si vjohet nga kjo proteste sot? Ne do të vazhdojmë me të gjitha mënyrat, me të gjitha protestat për të realizuar atë që ne kemi kërkuar qeveri teknike, zgjedhjet lira. Çfarë kërkon opozita? Vetëm zgjedhjet lira. Ne nuk duam pushtet sot. Ne duam që në vitin 2025, pra vitin që vjen, qytetarët të shkojnë të votojnë në qendrën e votimit të lirë,
të pa intimiduar nga krimi, nga korrupsioni, nga parat e krimit, nga administrata, nga qeveria, pra dum që shkojmë votojmë të lirë. Zyrtëgjani, por, neve pam që edhe sot pjesmarje qytetarve thirrën protest, nuk ishte vogël, ishte pak a shumë në të njëjtat nivele të protestave kombëtare që ka organizuar Partia Demokratike, por, duke vënë në balans rienergjizimin e strukturave dhe lodhin e tyre me këto protesta, cila nga ku peshon, nga cila amb në shkon peshorja? Tek lodhja e strukturave apo rienergjizimi e tyre dhe që pastaj të ketë rezultate të zgjedhjeve, sepse kemi parë që Partia Demokratike organizon protesta të fuqishme, por kur vjen fjala tek rezultati i zgjedhjeve, aty prapë çdohet dhe është Partia Socialiste ajo që fiton. Shiko, Partia Socialiste nuk fiton. Partia Socialiste i ka 10 votat. Partia Socialiste ka përdor krimin për të marrë votat. Partia Socialiste ka përdor parat për të fituar votat. Po mirë, e besoni ju që mund votohet kë njëri Edi Rama që 12 vjet në pushtet dhe i ka detyruar shqiptarët të largohen? Çfarë ka bërë për shqiptarët këy që duhet ta votojnë? Prandaj ne kërkojmë nëpërmjet këtyre protestave të sensibilizojmë jo vetëm opinionin publik shqiptar, por edhe ndërkombëtar. Dhe u kërkojmë dhe ndërkombëtarve që të ndikojnë dhe që ne të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra nga ndërkombëtarët, pra keni një farë shpresë të ndërkombëtarët, pra, le të themi, për ta përmbledhur Ardit, pra një farë shpresë ka nga ndërkombëtarët. Që do të jenë ata që ndërkombëtarve ato që kërkojnë në vendet e tyre, ta bëjnë edhe në Shqipëri. Të kërkojmë ato që kërkojnë që të respektojnë lirinë, drejtat themelore të njerëzit, lirinë politike në vendet e tyre, ta kërkojnë edhe në vendin tonë. Ne këtë kërkojmë, pra kërkojmë zgjedhje të lira dhe gjithçka që bëhet në funksion të zgjedhjeve të lira. Ardit, të falenderoj, falenderoj edhe zotin Dogjani. Ky është prononcimi që mundëm të marrim nga zoti Dogjani. Faleminderit shumë zotin Dogjani. Nuk e di nëse kam kohë në dispozicion, ndoshta për të marrë edhe një prononcim nga, po themi, ajo pjesë e Partisë Demokratike që merret me organizimin të, dhe që është, po themi, përgjegjëse për protestat e ardhshme. Në fakt, po, nëse do të kesh njëri, kishat zotin Klevis Balliu, të cilin do doja ta pyesja nëse mundet që të mund të lidhemi sërish Ardit, nëse do ta kesh aty. Do të diskutohet në, po. Mund të lidhemi sërish bashkë, po, nëse do të lidhesh. Rëndësishme. Po. Është po, do doja në fakt nëse zoti Balliu do të na afrojë në këto momente për ndoshta për të pyetur sepse është të fikse personi përgjegjës për organizimin konkret të protestave, themi për te vendimarrjeve politike që merren nga strukturat drejtuese të partive politike, është po themi kur vjen fjala për të organizuar se çfarë do të bëjnë strukturat, njerëzit operativ. Po, nëse do të lidhesh me të, mund ta kërkosh sërish lidhjen me ne. Sepse kemi kohë mjaftueshëm akoma. Kur të lidhesh me zotin Balliu, na e kërko lidhjen sërish. Megjithatë, do të kemi edhe Sara Demushin për pak. Lidhemi me Sara Demushin nga drejtoria e policisë së Tiranës. Megjithatë, a mund të e kuptoj, a mund të zgjoj një pak kënaqësi tek qytetarët e gjithë kjo ky skenari mosbindjes civile, bllokimi i rrugëve, jo më larg se para pak minutash po lexoja një lajm që edhe një grua kishte lindur në makinë për shkak se makinat ishin bllokuar edhe nuk shkonte dot. Shndrohet një lloj bumerangu nga pjesa tjetër. Shndrohet një lloj bumerangu nga ajo pjesa gri që nuk e do dhunën edhe nuk i do këto akte. Shiko, aty pati një gjë. Që e vura edhe vet. Partia Demokratike kishte përcaktuar dhe kishte dhënë policisë internarin ku do lëvizë. Dhe ajo çfarë bëri policia është që në një moment kur vajti Partia Demokratike tek ura e vogël e Tajvanit, në vend që të bllokonte makinat, sepse ishte dhënë itinerari, nuk i bllokoi makinat poshtë, edhe i la që të vinte të përplasen me protestuesit. Pra ishte kurti policisë ajo që u bë. E thash edhe çfarë? Dhe vetëm dëme materiale që janë bërë ishte ajo fotografia e Edi Ramës, një kazan plerash aty tek sheshi te parku Rinia, edhe ajo tabele që pam në fillim, një tabelë nga këto tre reklamave që urzu. Pjesa tjetër pastaj, kur ke njerëz aq shumë në turm të madhe, nuk presh të ketë edhe incidente që dalin jashtë skenarit. Por kur shikohet që qëndrimi i leadershipit politik është në rolin e zjarr fiksit të revoltës popullore, atë nuk mund të flasësh për dhunë. Dhe unë qëndroja saj
që ajo çfarë bëri Partia Demokratike sot është një tregim të treguari force, është një hap i parë në kuadrin e asaj, po themi, platforma apo synimi politik që ka, e cila do pasohet me tjera. Pyetja e Erlës kishte çdo njeri, janë teknik luftarake. Kishte bënte me diçka tjetër. Që unë shikoj edhe nga shishe me benzinë, nga disa reagime po kalamajna të shishe benzinë është e shemë të të bllokosh X rrugë në një pasdite normale, ku mjafton një të bllokosh dhe Tirana paralizohet, sepse ne dimë se çfarë është trafiku pasdite. Pra nëse kjo do të bëhet sistematike dhe ti do të shkosh në 10 vende një kohësisht, pra në vend që të gëzoj mbështetje, të gëzoni mbështetje, të zgjoni një pakënaqësi të madhe. Është antiqeveritar, por thjesht nuk del në protestë, sepse kjo është ai. Nuk ndodha. Dhe nëse ti këtë gjë e bën në mënyrë sistematike dhe janë zinë jeta më kesh se çelëzia. E para herë nuk ndodha ajo. E dyta, ne kemi pas edhe raste tjera kur është bllokuar edhe bulevardi Dëshmorët e Komit. Po u bllokua sheshi para kryeministrisë për një periudhë të gjatë dhe kemi pas dy momente kur është bllokuar për periudhë të gjatë. Kemi pas grevën e urisë Partisë Socialiste në 2009, kemi pas edhe çadrën e Partisë Demokratike. Protestat e Lulzim Bashës ju e mbani mend, ne kemi qenë unë që dilja tek sheshi Gjiponia që ka qenë dikur, bllokoi gjithë hyrja në Tiranë. Këto akte nuk i ka bërë Partia Demokratike. Ajo çfarë Partia Demokratike ka për synim të bëj, është të mobilizojë njerëzit, të rrisë presionin ndaj qeverisë, që të çojë ka ai objektiv politik që ka, është që është qeveria teknike. Dhe në këtë aspekt, as Partia Demokratike, dhe as drejtuesit e saj, dhe as mbështetësit e saj, nuk kanë asnjë lloj interesi, asnjë lloj dëshire dhe nuk kanë pse, as nuk është në objektivet e tyre. Po them që është qëllimi të shkaktojnë. Kjo mund të shkaktojnë, pastaj bumerang në raport me qytetarët e tjerë. Unë nuk e di si është historia e ambulancës, edhe nuk duhet ta ashtu. Jo, e lexova në disa media të vendit. Por ajo çfarë di unë është që sa herë që ka bërë protestë, çdo tetë që bën PD-ja protest para bashkisë, mediat e majta, duke filluar nga tema, gjëja e parë që nxirren është një ambulancë kaloi aty. Një ambulancë u bllokua, dikush lindi aty, dikush ishte i smur, është pamundur. Mirë, dhe mund të ndodhi tani peka, mos e përjashtoni. Jo, jo, po. Është gjata ditë që ka lindur. Është e pamundur. Në këtë qytet lindin sa qytet i madh. Po pra. Tani çdo orë ambulancë në qarkullimin që ka Tirana dhe vetëm Tirana, po vetëm Tirana. Prandaj është ambulanca, ajo nuk është makinë. Edhe lindën edhe vdesin duke shkuar në spital. Fati i madh është që nëse ka pas lindje, është edhe bekim i madh. Bekim për opozitën. Lindja e fshinjës sot. Një sekondë, se nuk dua të të ndërpres fjalën Basir, i kam taksative edhe një ndërprerje tjetër publicitare dhe kur të kthehemi do shkojmë edhe me Sara Demushin, gazetaren tonë e cila ndodhet në drejtorinë e policisë Tiranës pasi ka të shoqëruar nga protesta e sot në atje. Shkojmë në reklama.
Jemi rikthyer në studio, shkojmë me njëherë tek drejtoria e përgjithshme e policisë aty ku ndodhet gazetaria jon Sara Demushi, pasi siç ka raportuar më herët, ka të shoqëruar nga policia, apo jo, Sara, nga protestuesit. Sa janë? Deri në këtë moment, përmes burimeve konfidenciale, bëhet me dije se janë dy persona të shoqëruar nga komisariati numër 1 në Tiranë, ndërkohë nga ana tjetër janë duke u kryer të gjitha verifikimet aktualisht që ne flasim sa i përket të gjitha institucioneve ku gjatë ditës së sotme ka pasur revolt, nëse mund ta cilësojmë të tillë, nga ana protestuesve, duke nisur nga kryeministria, më pas drejt Partisë Socialiste, Bashkisë së Tiranës, Ministrisë së Brendshme, më pas drejt Parlamentit, të cilat të gjitha këto institucione janë kthyer në një vendngjarje për organet lisbatuese të policisë, ku kanë qenë pikërisht agjentët e kriminalistikës, të cilët kanë arritur të sigurojnë të gjitha provat për të bërë më pas edhe verifikimet lidhur me personat për cilët do të ketë edhe shoqërime gjatë mbrëmjes së sotme. Deri në këtë moment, siç e theksova edhe më herët, bëhet fjalë për dy persona të shoqëruar, ndërkohë nga pak minuta më parë teksa ka pasur edhe një komunikim, ministri i Brendshëm zoti Ervin Hoxha nuk ka ndar numrin e personave të cilët janë shoqëruar deri në këtë momente, por ndërkohë nga ana tjetër, në minutat në vijim pritet të ketë edhe një komunikat zyrtare sa i përket të gjithë situatës së sotme. Ndërkohë nga ana tjetër, gjatë protestës së sotme, siç e theksova më herët, dy personat e shoqëruar janë shoqëruar në momentin që ka qenë duke u kryer zhvendosja e protestuesve nga një institucion në institucionin tjetër, por ndërkohë nga ana tjetër ka edhe persona të tjerë të shoqëruar pikërisht gjatë këtyre vizjeve, por ende nuk ka më shumë të dhëna sa i përket numrit që ka arritur deri në këtë moment, pasi ndërkohë nga ana tjetër janë duke verifikuar të gjitha kamerat e sigurisë për të bërë të mundur edhe identifikimin e personave të cilët kanë hedhur lënd plasëse në institucione që përmenda pak më herët, pra një itinerar që është ndjekur gjatë mbrëmjes së sotme që prej orës 18:00 e deri në përfundim të protestës. Sa i përket të orarit për cilën Partia Demokratike kërkoi leje duke nisur nga ora 18 deri në orën 22, në fakt është të mbyllur gjysmëore përpara orarit të kësaj proteste, të kësaj leje të marrë nga ana e policisë, dhe më pas protestuesit janë shpërndar. Tashmë janë duke kryer të gjitha verifikimet në të gjitha vendet në cilat ka pasur problematika të lëndëve hedhëse nga ana e protestuesve, dhe për të bërë edhe shoqërime të tjera gjatë të mbrëmjes së sotme, duke nisur edhe ditën e nesërme. Okej, Sara, nëse do të kesh informacione të tjera dhe po na doli koha, mund të lidhemi sërish. Deri tani, siç më the, sipas burimeve të tua, vetëm dy protestues janë shoqëruar deri në këtë moment në drejtorinë e policisë. Okej, mbase do të ketë të tjerë, gjithsesi po patë detaje të tjera. Lidhje me ambulancën, me që u përmend përpara. Meqense e përmenda dhe të ngeli me rak. Sara, të falenderoj, ë. Nga komunikimi që pata në pushimin e reklamës me ish drejtues të policisë që kanë qenë aty të pranishëm, ambulanca ka qenë bosh. Ambulanca ka qenë bosh, nuk ka pas njëri të smurënte. Dhe ajo ambulancë është lejuar nga policia, ose është futur nga policia aty për të krijuar një skenar të tillë. Informativ. Kurse sa i përket raportimit të gazetarës në lidhjet me skenën e krimit, aty s'ka skenë krimi, kështu që atyre oficerëve... Mirë, skenë krimi quhet edhe, edhe molotovët dhe hedhja e... Po të vendngjarjes. E shashkave apo çfarë dosendi tjetër që mund të hedhur gjë. Oficerët shkojnë të flenë të qetë sotë, se nuk ka. Do shkojnë të flenë të qetë oficerët e policisë nuk kriminale. Nuk ka skenë krimi e para dhe dyta. Mirë, ajo është protokoll. Ne kemi pas. Është një protokoll që ndiqet normalisht apo jo? Nuk ka skenë as kanë çfarë përgjigje. Do kontrollojnë ato kamera dhe kush është aty, do i kapin, do i arrestojnë për të bërë presion, siç ka ndodhur edhe më parë. Për kush është krimi? Siç ka ndodhur edhe më përpara, pjesa më e madhe janë njerëz që identifikojnë, i çojnë në komisariat për verifikime, edhe ata që i kanë arrestuar më përpara dhe i kanë referuar në prokurori, gjykata i ka quar në ndjekje të lirë, kujtoi protestat e kohës zotit Basha, kështu që nuk është ndonjë. Gjithatë ka pasur protestues që janë dënuar. Dhe nëse do ketë një val të madhe ndalimesh, kjo mund të demotivojë edhe njerëz për të përgjigjur ftesës ose do i inkurajoj edhe më shumë. Varet. Pastër. Erë. Ne kemi dy gjëra në raport me policinë. Drejtori i ri apo zgjedhur i propozuar nga Ministri i Brendshëm ishte drejtor të cilët ishte sekuestruar telefoni për një procedim penal. Dakor, tani me këto protestues, ju doja të pyesja diçka para se të më dalësh tek ministri. Jo, të them. Me këto protestues që shoqërohen dhe me çfarë apret.
sa po emrojnë drejtorin Elbasan me probleme penale, ka lajmëruar të ndryshoj gjithë drejtorët e qarqeve, dhe ne jemi në fushat elektorale. Nëse qarqet marrin drejtorin me rekorde penale, si që është duke vazhduar me vetë drejtorin e përgjithshëm, dhe në atin ata dosje, dhe nisi me drejt mentori më herë gjithë kjo krim dhe që bëhet me zgjedhjet. Unë po të them që, si që është rasti i Shkodër që është evidentuar për shtabet elektoral parti bandit, janë në të gjithat qarqet, dhe janë dosjet e ty. Pra, ka 3-4 palë zgjedhje që ata bashkëpunojnë të inkriminuar, trafikantë, vrasës, deputet, bashkjak, dhe nuk në Shkodër. 339-ta e para 5 viteve është revansh i sotëm nga prokuria posaçme, dhe të njëjtët pandehur ishin në liri dhe ishin në zgjedhje. Tani, këto kush duhet ti ndaloj? Shoqëria civile apo policia? Nëse ata janë bashkë në një dosje, drejtorët, ndaj këngull, atëherë ne nuk shkojmë në zgjedhje kështu. Ndaj nuk duhet ky ministër dhe ky kryeministër të menaxhojnë zgjedhjet. Për këto arsye madhore, se pastaj s'ka proces. Tani, nëse do të vazhdoj policia me shoqërime, si që tha dhe Sara, dy për momentin, po nuk arreston policia, numri. Policia nuk arreston gjithë Shqipërinë. A mund t'i trëmbi kjo protestuesi për të dalë dhe për të vazhduar kjo skenari? Besoj se do shtoj zemrimin, revoltën dhe pjesëmarrën e njerëzve. Do të shtojnë? Besoj se do shtoj. Se gjyqet e protestuesve deri tani, nuk e di nëse janë mbyllur apo jo, mentor? Një nga diskutimet kur u hartu amnistia ishte pikrisht futja e protestuesve, që do të thotë kishte protestues që kishin vite që ishin not arrestuar ose ishin në procese gjyqësore në masa sigurie më të lehta. Gjithmonë futen brenda. Edhe një sene një janar janë futur brenda, edhe në protestat e tjera janë futur brenda, gjithmonë futen protestues të dhunshëm brenda. Ata që gjuajnë me Molotov, ata që godasin policinë. Çmimi i misionit të tyre, nuk është ndaj. Ky është thjesht çmimi i misionit të tyre e quani. Shko, policia do bëjë detyrën e vetë, e ke pa jasysh pambashtisht se të kujt krahu janë ata që ka për balë. Në momentin që ai që godet policin, dhe unë këtu jam do bëthën policia e ka marë parasysh, deri sa ka dalë aty me mburoj, me shkop gome, me kundregat, e ka marë parasysh që do goditet. Gjithashtu dhe ai që e sulmon, e ka marë parasysh që do kundrëve prohet. Shku që së më duket në një ndodhin në gjithë botën. Mja mirë. Për plasje midis dë forçave. Profesionalizmi, policia ka struktura të cilat përgatiten apo stafat për të përballuar dhe nga ana psikologjike turmën. Dhe janë aty të stërvitur fizikisht, të stërvitur psikologjikisht. Atë që e sulmon policinë i cilin në fund të llogarive është punonjës i shtetit, e arreston dhe dënon. Për t'ju përgjigjur aty. Po patjetër, pa jo është momenti pra, ajo është përplasja e momentit për të mbrojtur veten. Po mbrapa do të arrestoj ai, sepse ke sulmuar punonjësin e shtetit. I ke bjerë policit të trafikut. Nuk ka pasur në Francë, në Washington, në Gjermani, në Bodomë, ose ato që janë hedhë në mure, në vend, në pem, u tentu të digjë një pem që ishte para kryeministrisë. Ska pas sulm ndaj policisë. Ska pa qa... Fotografia e Diramës, s'ken krimi fotografia e Diramës. Jo, fotografia e Diramës s'ken krimi. Ja, u hopë në dojnë, një dutra policisë. Është djekë. Po të them që skenar dhune ndaj policisë nuk ka pas edhe nuk ka pas. Herve tjera, protestat tjera, në këto orë, kishte me dhjetra dhjetra të shoqëruar. Sonë ta këtë dy. Ja ku e këtë qytetarë në zjarë këtë, s'ken krimi. Qytetarë në zjarë? Po. Mund ta këthesh edhe nga kamera? Me gjithë edhe ne i kemi ndjekur. Nuk e të kolegioni kështë publikuar. Një qytetarë që është në flakë? Protest, protestues. Një nga protestuesit. Kishte disa të lënduar, po fatë mirësisht jo në gjëndje kritike për... Asi polis nuk është profesikur. Pa i ka djegur vedhe në burtë. I ka djegur vedhe, nuk besej se këta e në manekin. Ose ka gjithë policia me molotova të. A të ta marrë, nuk besej se... Duhet në bërë trajnime se si gjurë me molotove. Në protest... Zjarë nuk zgjetha të pastaj, por... Pra prandaj, në këto protest duhet në bërë veprime dhe verifikime dhe pastaj të rrim konkluzion. Se si ishte profesionaliteti i reagimit, i veprimit, i sulmit... Kush del aty del për një mesaj të caktura dhe i ka marrë logaritë dhe përse cilin mesaj është më i madhë se sa, po themi, kostoj e shoqërimit polici. Kam qenë studentun në 98-99 edhe mund kanë shoqëru në protest, po s'ka qenë. Sot protestuesit, vendoshtën më shumë në vështirësi policina po mazhurantë? Shkop. Ne policinë shikojmë si kundërshtarë, të unë zdojë të shikoja si kundërshtarë. Nuk është kundërshtarë. Policia është një mekanizm shtetëror, që është aty për të kryer një detyrë, dhe besoj dhe mendoj që në momentin kur turma përballet me policin,
është si puna ati futbolistit që sëlmon kundërshtarin, sepse ka kundërshtar loje, për nuk duhet të shikoj si armik në mënyrë absolute. Unë nuk mendoj që polici është përfaqësuesi i të keqes që supozohet që është brenda asaj godine dhe do të jetë targeti i protestës për të sulmuar, për të plagosur, për të goditur, për të neutralizuar. Prapë, në këtë këndvështrim, unë mendoj që organizatorët të protestës do duhet që të bëjnë ndarje. Të bëjnë ndarjen, por të orientojnë edhe njerëzit që policia nuk është targeti për të sulmuar, pavarësisht se për balle fizike e parë do tjetë pikërisht me policinë, por nuk është aji personi përgjegjës pasi. Mentor, ka i problem të këpolicia. Ne themi policia dhe kemi në vedjen tonë atë tru policia që është përkushtuar, zbatoj ligjin, në regulorën dhe gjithçka. Por këtu, ka një hibridizim të kësaj gjëje. Sepse vetë drejtuesi SPAK nga ka lejmuar para 5 muaj zyrtarisht në parlament, se ka oficerët lartë policia që janë të inkriminuar, janë në dosje trafikeve. Tani, dhe këta sot janë në detyra. Këta sot japin porosi. Dhe këta mund të dërgojnë dhe vartës të tyre të grupeve kriminale, që tjenë aty dhe të nëzisin polisë të cilët nuk dinë që farën duke bërë, dhe të provokojnë në njërë edhe të gabuar, edhe të nëzituar, edhe të paliqme. Dhe ne nuk kemi një trup policore që drejtohet nga një epror të pasër, si zyrtarisht në është thanë. Dhe këtu ka... Jam dhe akortu në gjdo protest, ka infiltrime nësë është vërtet rasti ambulancës, si puna ambulancës fake, ku njerëz të caktuar provokojnë policinë për të kundërpërgjigje, për të motivuar turmën pasaj dhe për të... Këto janë gjëra, janë skenar të njërë, por unë po flasë për... Në rjetë kemi edhe këtë foton, Erla. Qëfar foto e është? Që është një qytetar, është, më thonë, është... Takët është të kamera, u gjithësësi nësarin do të fokusohet. Po, në qëfar i ka ndodhë? Djegur, duhet i djegur. Sepse Molotovi është hetë prapa policisë dhe një nga policit e kamara dhe e ka këthyr në turë. Unë të angresh pak, jo, dhe, vetëm hape pak se të fikë ekranin, vetëm për ta parë. Është në rjeta, jo, besoj që të qytetarët. Jo, thjesht, është qytetar i cili... është djegur nga... është djegur, Molotovi që është hetë prapa policisë, një policit e kamara dhe ka hetë në turë. Nuk e dimë të tina mirën tja e njërë, ndoshta në panike, si për e ka hetë në brapshë, e ka këtyrë në brapshë, ndaj po themë që mos merë një shumë me policit. Këto ndodhin pra në një protest. Duhet të rritë trajnuar e që mos e rritë të usë. Ajo, shiko, unë du të... Nuk ndodhë, e kështë në brapshë, ndoshta kështë në murin dhe i bindë. Me që jemi të policia... Jo, ja ktheu ati, ose aji tjetëri që nëzore ti, aji ka goditur pëmën dhe i shkyën mbrapsh Molotov. Shiko, në filim të protestes... Ti paske gjitha përgjit gati se që kanë bërë ata, që nuk e asë policia s'na ka thënë se që kanë bërë. Jo, e ke gabim, unë po mundohem të bëj avokatin e djallit, jo ta gjej gjithmonë gabimin tek policia si që në gjenti. Presim të dhe që sua që drejtusit janë kriminele dhe po ishtrujnë drejt krimit, pa jo më burë se esh një përplasje. Nuk i kanë shuar aty që të bëjnë krimit. Në filim të emisionit, unë e thash që para se të fillon të protesta, unë individualisht takova jo një po disa, edhe mi disa tjerë dhe u përshëndeta, edhe të forcëve speciale. Kam parë, unë nuk e bërë, por pash qytetarë, para se të fillon të mlidhe shinjezit, pash qytetarë që shkonin ke polici që ishin para kryministrisë edhe i thoshin, hajdeni bashkojnë me ne. Asë një qytetarë dhe asë një protestus, asë nuk e ka parë, dhe asë me temër partijet demokratike, asë nuk e ka parë dhe asë nuk e shef policinë si pjesë të skeqës. Ne policinë e shofim me keqë ardhje, sepse në kushtet ekonomike për cilat ne protestojmë, janë edhe kushtet që edhe policia, të cilat jenë të madhe, ishte njerë për tyre që i thoshte, po ju përdorin për 500 euro rogë, ndërkohë që 500 euro i hargjën njëre nga këta ministra në drekë. Të thënë, kështë argumenti që përdorej. Dhe dalimi që ka bërë Partia Demokratike, është edhe në retorikën e saj, edhe në deklaratat për shtypë, është që kemi ndarë pjesën e inkriminuar të policisë, ne kemi përmend me emra drejtuesit e... Ne kemi thënë disa herë, kemi përmendë, unë e kam përmendë në media, në kur s'ka folë kundër policisë, po kam përmendë në media ma, që në 2016-ën, Shërbimi Sekret Shqiptar ka nxjerrë një listë, ka qenë dokument publik që është bërë e njohur me emra, një listë për 136 drejtuesve të lartë në hierarkinë e policisë shqiptare, të përfshirë drejt për drejt në trafikun e drogës, dhe trafikun e drogës, dhe janë të denoncuar. Kjo është raporti që kemi ne si opozitë me policinë. Kemi me këtë drejtorin e policisë që vjen nga krimi, kemi me ministrin që vjen ispozituar nga krimi. Po jo me policinë e thjeshtë, e kuptova, me që jemi në fund. Kikia, duhet a vazhdoj për dëja këtë rrugë që ka njësër të mosbindje civile? Për të arritur atë qëllim që ka?
është kjo rruga e duhur në gjykimin tënd? Vazhdimi i rrugës është në vullnet opozitës, nëse do doj të arri objektivin që i ka vënë, pa dyshim që do duhet ta vazhdoj. Unë, si kundra theksova, vazhdoj të mendoj që kjo nuk është mos bindje civile, por këmgullja e drejtuesve të Partisë Demokratike sonte në deklaratat pas përfundimit të protestës, disa herësh duke konsideruar këtë një mosbindje civile, më shtyn të mendoj që ka në kokë skenar të tjerë për të zbatuar dhe nëse mosbindja civile do të zbres në teren në forma të tjera përveç protestës që u demonstrua sonte, atëherë do duhet të presim se cilat do të jenë format e kësaj mosbindje civile. Por që nëse do të doj të shkoj tek objektivi i qeverisë teknike, patyshim që do të gjej forma të tjera, dhe jo vetëm protestën si kjo e sotmja, apo qoftë edhe më agresive, pasi vetëm me një demonstrim të tillë absolutisht nuk mund të arrihet asgjë. Okej, Ila. Për ty? Jo, unë shikoj që në radhët e protestës aty mungojnë shumë figura të cilat kanë shfaqur kundërshtim për këtë rrugë demokratike. Po, shikoj për shumë, nuk ishte Gonduka, nuk ishte Dashi. Aty ishte. Aty kanë qenë. Kanë qenë. Aty me Diu, Gonduka, ishin. Këto i janë bashkuar të pak. Pa 20 vjetë që nuk të sotë. Se Dasha Mirëshej... Si partiva. Ishte. Si individ. I takova personalisht. Jo, si individ, Zoti me Diu ka një 20 vjetë që nuk të stohet. Êshtë në radhë të PD-s. Pak të... Se e tem tjetër, për ishte. Me që përmene... Si figur ishte, okej. Nuk shikoj Dashin dhe shikoj një varfëri. Dashi ka dalë kundra protestës, ishte në protestë. Nuk arrihet gjë me protestën. Ka parë ishte në protestë. Dashi? Po. Ishte dhe ai sot? Unë kam parë në protestë. Okej, sepse ka qenë kundra protestës. Ka bërë deklarata publike, po. Okej, ka shumë edhe deputet Partisë Demokratike që edhe nuk janë fort aktiv, plus edhe Kërubica dhe që janë edhe kundër protestave që kanë parë, jo vetëm këto protestë, edhe pas ka dalë Dashi, ndryshe folka në intervista, edhe ndryshe pasaj del në protest, po a i ka thënë, unë si apër këtë protest, a kemi dashin protest e supervizorës të... Kemi parlamentin e tja, kjo se pas ka dalë pasaj, po kam frikë se s'ka dalë, mos të ka shëmbullurë në jësit dashin. Frika juaj dhe bindja ime nuk përkoj, sepse vendodhja është fakt. D'akord, unë di që publikisht, politikisht ka dalë kundra këtyre, ka thënë që rrugë tjetër, me gjitha dhe kjo është një zgjedhje e Partisë Demokratike, e fundit mbedet testimi në publik, testimi në botë. Sa doja dali, sa efektive do jetë. Mirë, okej, një skenar të qartë se si do vijoj mosbindja civile nuk ka, do shojmë nesër. Ka, ata që e kanë e kanë. Dakor, do shojmë nesër nëse do artikulohet se kur do tjetë një datë e radhës e protestës, besojt ditën e nesër me mund kemi edhe reagimet, do shta nga ndërkomtarët, në base dhe Kryeministri Rama mund të reagoj për protestën e sotme, se po ta bënte që sot do t'jitë më shumë benzin zjarit, në base nesër do t'a thot diqka. Sonë të ku djetë se ku është rrëmë. Se është rëmburthua nga protesta, është fshehur. Ose së është rëmbur farë. Ose së është rëmbur farë, të do t'hira. Mirë, me gjitha të nesër do t'a bëjmë një analizë, besoj më të plotë asaj që ndodhi sot. Ila, të falenderoj shumë, zotë Kikia falenderit, Peka, shumë falenderit, Basirit falenderit dhe ty bashkë takohemi nesër. Dhe atëherë, natën e mirë.